Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në aty si jeni në Dita Jonë, do të startojmë një tjetër ditë së bashku në shoqërinë time Aulona Minga dhe Blendi Salaj. Mirë se keni ardhur në program që të gjithë, zonjë zotrin, kjo është Dita Jonë, ekranin e A2 CNN nga ora 7 deri në orën 8:45 çdo mëngjes me ju. Sot është data 7 shkurt, dita është e enjte. Dhe po ja afrohemi pak nga pak sa e fundjavës. Si po ndihesh për sot? Mirë, sepse kemi dhe tema interesante, do të diskutojmë dhe do të kemi në qendër të vëmendjes jo vetëm aktualitetin, por edhe tema që besoj do të tërheqin vëmendjen tuaj, nga ku kemi marrë dhe spunto pastaj për të shkruar edhe pyetje në Facebook që do ta lançojmë pak më vonë, edhe pse miqtë e Facebookut le të themi e din tashmë sepse kemi hedhur mbrëm në darkë edhe kemi marrë mjaft opinion. Do të bëjmë dhe miq të ri në Facebook dhe gjithkusht. Po shikoja orën, është tani 7:02 minuta. Kam bërë re se kemi edhe këtë panoramën e Tiranës që mund ta shohim në studio tek ekrani i madh këtu. Ndajmë edhe me juve. Ka filluar të zbardhet më shpejt apo? Më shpejt edhe ndoshta edhe kur vim tani nuk është më nat. E vërtet, dhe qielli është më blu se herët e tjera, më në fund me sa duket po fillojmë të shijojmë paksa siç thotë edhe Tanja një pranver të parakoshme, por që gjithsesi ishte një mëngjes i bukur. Dita po merr. Do të marrim vesh edhe këto gjëra të mundit mbas. Patjetër. Po për çfarë do të flasim në ditën e sotme? Po ju prezantojmë me temat kryesore, ëh? I ndjekit. Kakofonia e shkaktuar nga dy ligje për policinë ka bërë që deputetët të ngrenë supet. Kjo pasi ligji për vettingun në polici lejon që çdo punonjës policie që është jashtë sistemit të nënshtrohet procesit dhe të kthehet në radhët e uniformave blu, por ligji për policinë e shtetit, që është i miratuar pak para largimit nga detyrat ish ministrit brendshëm Fatmir Xhafaj, e pengon rikthimin në polici të punonjësve që kanë 2 vjet jashtë sistemit. Për këtë dhe të tjera zhvillime politike të një ditë më parë ne do të flasim me kolegen ton të A2 CNN, Klementina Cenkollari, që na bashkohet pas pak. Kirurgjia plastike është një ndër bizneset më të mëdha sot në botë si pjesë e asaj që quhet dhe industria e bukurisë. Miliardar dollarë shpenzohen për të qenë më të rreqës dhe më të bukur dhe Shqipëria nuk bën përjashtim në këtë. Vetëm në vitin 2016 shpenzimet për kirurgji plastike në Shqipëri u rritën me 80%. Shumë klinika të cilat ofrojnë këto shërbime, por për cilat ne do të flasim pra sot, jo vetëm dhe se çfarë ofrojnë ato për shqiptarët, është edhe kjo temë pra do të jetë lidhur me sigurinë e këtyre ndërhyrjeve dhe kontekstin social që i shtyn njerëzit drejt bukurisë kirurgjikale. Interesante si temë. Jo, vërtet është. Që do flasim pak për këtë. Sot në Tiranë organizohet për herë të parë, prit pak, është festa e çokoladës. Ky organizim synon krijimin e çokoladës me shije autoktone tiranëse, shqiptare, sepse do të përdoren disa prej prodhimeve vendase në mënyrë që ta vendosim Shqipërinë në hartën e vendeve që prodhojnë çokolada të veçanta. Durata Thanasi është njëra ndër nxitëset të kësaj nisme, për cilën ajo do të vit na tregoj vetë pak më shumë gjatë programit. Edhe shumë çokolada vjen në ekran. Jo, si edhe përbau. Mirë, le të kthehemi paksa dhe të kujtojmë se çfarë ka ndodhur në datën 7 shkurt në histori. E rëndësishme është që sot është data 7 dhe ne kolegë bëjmë një muaj bashkë. Një muaj bashkë. E duket si një jetë e tërë. Prit. Kemi kohë për të folur dhe për ta dalë këtë përfundim. Vërtet. Por le të kthejmë kokën shumë mbrapa në histori dhe të kujtojmë pra se çfarë ka ndodhur në datën 7 shkurt, do të shkojmë në vitin 1807. Napoleon Bonaparte e filloi luftën kundër Rusisë dhe Rusisë në Poloni. Pra, ja, ai për cilin është shkruar kaq shumë. E di, ka dhe një këngë për këtë. Për Napoleon. Bam bam të gjua. E mbarë në festivalin. Po të gjithë sot të Napoleonit janë mbi kal pak a shumë, edhe për shkak se ai vije pak i shkurtër. Mirë, 1898 ishte data kur shkrimtari francez Émile Zola doli për para gjyqit i akuzuar për shpifje në editorialin e tij të famshëm J'accuse, ku ai akuzonte ushtrinë franceze se kishte fshirë faktet që provonin se një vit më herët kishin dënuar padrejtësisht Albert Dreyfusin, ky edhe pse ishte i pafaj, po vuante një dënim si spiun në një koloni penale në Amerikën e Jugut. Në editorialin e botuar në gazetën Lahore, nëse mund ta themi kështu, Émile Zola e zbulonte këtë komplot. Pra, një i dënuar i pafajshëm dhe pafajësia e tij fshihej nga ushtria, por kjo ishte dita kur Émile Zola doli në gjyq i akuzuar për akuzën e tij. Në
rregull. Do të shkojmë në vitin 1914, filmi i parë i aktorit anglez Charlie Chaplin, ku luan Charlotte që njohin në Shqipëri, Kid Auto Races at Venice, u paraqit në Keystone Studios. Pra ja ku e shikojmë momente nga filmi. Ne ndoshta shqiptarët e mbajmë mend pikërisht në këtë personazh. Apo jo, Charlie Chaplin dhe shumë e quajnë dhe Charlotte sepse e kemi parësi si ky personazh. E vërtet. Super. 1964 ishte viti kur më 7 shkurt, Beatles zbresin për herë të parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me fluturimin 101 nga aeroporti Heathrow i Londrës drejt aeroportit Kennedy në New York. Kjo ishte vizita e parë e grupit në Amerikë dhe fillimi i asaj që u quajt Beatlemania. 6 ditë para mbritjes në New York, kënga I Wanna Hold Your Hand kishte kapur vendin e parë në klasifikimin amerikan. Dhe gjërat në muzikë që atëherë ndryshuan përgjithësisht. Do të shkojmë në vitin 1979, Plutoni hyri në orbitën e Neptunit për herë të parë, që nga koha që këto dy planete njihen në shkencë. Pra viti 1979. Shumë shkencore. 1992 ishte viti kur u nënshkrua traktati i Maastrichtit, i cili çoi më vonë në zhvillimin e vet edhe në atë që sot e njohim si Bashkimi Evropian. Pra ishin hapat e para të vendosjes asaj që është sot Bashkimi Evropian. Ja dhe një foto nga ajo ngjarje, traktatin në Maastricht të Hollandës. Por do të ngelemi në këtë datë për të kujtuar paksa edhe ditëlindjet e personazheve të njohur. Në vitin 1812 në 7 shkurt, Charles Dickens, shkrimtari anglez i shumë veprave të njohura dhe të përkthyer, ka lidhur pra pikërisht në këtë ditë. Dickens mbetet sot e kësaj dite një ndër figurat më të nderuara në Britaninë e Madhe dhe në të gjithë botën. Në vërtet. Ishte 100 vjetori para pak kohësh, si ishte 812, i vjet 200 vjetori, pra që u festua dhe britanikët kudo në botë patën aty e kuptoj se sa i madh ishte vërtet, sepse ishte realisht 200 vjet më vonë rezonanca shumë. Edhe kujtohet akoma. 1834 ishte viti kur lindi dikush që të gjithë e njohim, ndoshta jo për fytyrë, por Dmitri Mendelejev, kimisti rus, lindi në këtë datë. I njohur për organizimin e elementeve në tabelën që mban emrin e tij, Mendelejevi shkaktoi një revolucion në shkencën e kimisë. Elementi i 101 që u zbuluar në vitin 1955 u quajt Mendelejevum për nderin e tij. Mendelejev. Më kujtohet në shkollë kur bënim kimi atëherë, po, natyrisht. Një tjetër ditëlindje është në vitin 1965, Chris Rock, aktor dhe komedian amerikan, u lind në datën 7 shkurt të vitit 1965. Chris Rock është një ndër komikët më në zë amerikan, pjesëmarrës në shumë filma dhe telefilma, fitues i 4 Emmy Awards dhe 3 çmimeve Grammy. Pak e vështirë për ta mbajtur mendsi emër, po menjëherë sa i shikon portretin është e pamundur të mos e kujtosh. Me një mimik që të bën për vete. Shikojmë nëse mban mend këtë djalë, 1978, i vit më i madh se unë, është Ashton Kutcher. Aktori amerikan lindi në 7 shkurt në Iowa të Shteteve të Bashkuara. Ai njihet për rolet në televizion dhe në film, si dhe për martesat e tij, të parën me aktoren Demi Moore dhe tani më me ish kolegen e tij në The 70's Show, Mila Kunis, që është tani më bashkëshortja. Ka një karrierë të pasur. Patjetër, se ka filluar si model me që aty pastaj. E rëndësishme që ka qenë bashkëshorti i Demi Moore. Tu ka dhënë maksimumin. Nuk e di, Mila Kunis nuk do ishte dakord me këtë si pohim. Mirë, do ta diskutojmë në kafe mbas emisionit këtë temë. Mirë, në rregull. Tani është momenti për t'u informuar paksa çfarë ka ndodhur natyrisht në një ditë që kemi lënë pas, kemi Erionin, unë mezi po pres që Erioni t'i bëj po pak më vonë, do është edhe pyetjen e ditës, jam e sigurt se ai do të më përgjigjet, por që gjithsesi nuk dua të shqetësoj. Erion, mirëmëngjes në radhë parë. Mirëmëngjes zotëri. Të parë që të dyve. Kështu që na informo dhe më pas do të kemi kohë të bashkëbisedojmë së bashku. Patjetër. Zonja dhe zotërinj, mirëmëngjes, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Abuzimi me tenderat ka çuar në pranë nga 4 ish zyrtarë të Ministrisë së Drejtësisë, ndërkohë që 8 të tjerë morën detyrim paraqitje. Prokuroria e Tiranës zbuloi abuzimet në tendera, ndërsa veç 12 zyrtarëve që janë në hetim dhe për të cilët është dhënë mas sigurie, ka nisur verifikimi dhe për 14 ish zyrtarë të tjerë të cilët pritet të merren në pyetje. Akuza është ajo e shpërdorimit të detyrës dhe shkelja e barazisë në tendera, ndër të cilat edhe byzylykët elektronik të dënuarve.
5 muaj pas marrjes së detyrës, Stefan Qipa, drejtori i burgjeve, u largua nga detyra. Qipa zëvendësoi Arben Çuko në shtator të vitit të kaluar, një tjetër ish deputet socialist në krye të burgjeve, i cili u arrestua atëherë pasi emri i tij doli në përgjime të një të dënuari dhe se dyshohej që kishte marrë para për dhënien e lejeve për të dënuarit gjatë kohës që ai drejtonte institucionin e burgjeve. Tashmë Stefan Qipa do të drejtojë entin kombëtar të banesave. Kakofonia e shkaktuar nga 2 ligje për policinë ka bërë që deputetët e mazhorancës të mos dinë çfarë të bëjnë me vettingun në policinë e shtetit. Kjo pasi ligji lejon çdo punonjës policie që është jashtë sistemit të nënshtrohet procesit e të kthehet në radhët e uniformave blu, por ligji për policinë e shtetit, miratuar pak para largimit nga detyrat të ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, pengon rikthimin e policisë të punonjësve që kanë 2 vjet jashtë sistemit. Bëhet fjalë për rreth 850 të shkarkuar me ose pa të drejtë, të cilët mund të aspirojnë për të rikthyer. Prodhimi më i ulët i energjisë elektrike ka sjellë një ngadalësim të ekonomisë shqiptare gjatë muajve të fundit të 2018-s, por sipas guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gen Sejko, kjo është vetëm e përkohshme pasi rritja do të kapë sërish ritmin, duke u mbështetur te kërkesa e brendshme, likuiditeti i sektorit financiar dhe vijimi i reformave strukturore. Guvernatori i Bankës Qendrore adresoi edhe rënien e stokut të kredis vitin e kaluar, që sipas tij erdhi si pasojë e fshirjes nga bilancet të kredive me probleme dhe zhvlerësimit të euros. Ambasadorët e 29 vendeve anëtare të NATO-s përfshirë Shqipërinë firmosën në Bruksel protokollin për anëtarësimin e Maqedonisë në Aleancën Veriatlantike. Vendimi erdhi pas ratifikimit të marrëveshjes së Prespës nga Parlamenti i Athinës dhe i Shkupit. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg e cilësoi këtë si një moment historik. Anëtarësimi plot në NATO do të ndodhë pas ratifikimit të dokumentit për anëtarësim nga të gjitha parlamentet e shteteve anëtare. Megjithatë, që tani Maqedonia e Veriut do të jetë pjesë e sistemit dhe procedurave të NATO-s por pa të drejtën e votës. Ishte gjithçka për këtë hapësirë të parë informative. Linja sërish për ju në studio. Faleminderit Erion, mos mu largo vetëm një moment, sepse dua bashkë me ty të lançojmë edhe pyetjen e ditës që kemi hedhur për teleshikuesit tanë. Mundi dëgjojmë një lajm, do doja të dëgjojmë një nga ata. Jo, mjafton sepse do dalin sërish Erioni, do ta informoj edhe dyert të tjera brenda emisionit. Por për teleshikuesit dhe sidomos për ata që na ndjekin në Facebook, dua të kujtoj, ma mbani Erionin, gjithsesi sepse dua ta pyes, është se si gjykoni marrëdhënien e shqiptarëve me kirurgjinë plastike. Është kjo temë që ne duam ta diskutojmë sot, pak më vonë në emision në pjesën e fundit do të kemi edhe doktor i cili është kirurg plastik dhe që e njeh shumë mirë këtë fushë për të na shpjeguar se si funksionon kjo marrëdhënie. Shumë mirë. Ti Erion ç'mendoni pari, me që kishim atje që të mos të mbajmë më gjatë. Na trego ti se ç'mendon për marrëdhënien mes shqiptarëve dhe kirurgjisë plastike, po edhe industrisë së bukurisë më tej se ka, jo se ka edhe trajtime të tjera që janë domosdoshmërisht kirurgji. Atëherë më lejoni ta kap në 2 aspekte. Aspekti i parë është për ata që janë besimtarë dhe në Shqipëri ka të tillë, që nuk lejojnë ndërhyrjet në trup pasi cilësohet që trupi është tempulli i shpirtit. Ama nga ana tjetër, sikurse jemi të gjithë pjesë e kozmosit, e ndjem nevojën her pas here që gjithë secili prej nesh, nëse ka një problem, ta mbulojë atë në mënyrë që mos të ndihet i paragjykuar teksa ecën në rrugës apo teksa ndodhet në ambientet e punës apo teksa pi një kafe me shoqërinë. Pra, të dyja këto qëndrojnë. Sot është shumë e thjeshtë për ta bërë këtë gjë, por duhet të vëmë re faktin që shumë e tejkalojnë masën duke bërë ndoshta të mërzitshëm për syrin tek sa ishte. Më shumë se ç'duhet, do të thosha unë, po. Është fushë minuar kjo, është fushë minuar, mundet dalësh me ata në shkëlqyshëm, mundet edhe ta japim në vend. Siç kemi parë. Është një fije peri që i ndan të bëj. Fole e kuptova unë, dakord, po ti çfarë mendon? Ti nuk e di, unë jam shumë i vogël. Po ti je shumë i mirë, je shumë i vogël dhe shumë i mirë dhe s'ke nevojë për këto gjëra. Gjithsesi. Unë ti e di që kam dëshirë të të ngacmoj në mëngjes, të dëgjoj pak nga gjumi, gjithsesi. Të falenderoj Erion për këtë komunikim që kemi së bashku. Natyrisht do të takojmë me Erionin edhe pak më vonë dhe dyert të tjera siç thash gjatë emisionit për të qëndruar gjithmonë të informuar këtu në Dita Jonë. Ndoshta do ta kishte pyetur Erionin se si do ta preferonte ai një të dashur potenciale me shumë ndërhyrje, pak ndërhyrje ose as pak ndërhyrje, ndoshta ashtu mund të tjetë. Unë kam parasysh përgjigjen e tij. Nuk e di pse, po gjithsesi ndoshta. Shiko, mendoj që si na thonë edhe nga kolegët më ndesh na thonë se natyrale është dëshira. Po i njohin gustot e Erionit prandaj. Por kjo është një industri e cila
çon miliarda dollar në të gjithë botën. Sot është një industri shumë e madhe, shumë serioze kjo e bukurisë. Pra, nuk është vetëm kirurgjia pjesë e saj, janë trajtimet, janë kremrat, janë gjithçka që ofrohet gjatë gjithë kohës. Gjithashtu presionin që vjen nga revistat, po i quaj dhe institucionet e modës për të qenë një standard bukurie apo dëshira për të qenë të rinj, e cila është diçka. Po shiko, i ke parasysh cili ishte ai burimi i bukurisë që është gjithmonë një mit që e kërkonin dikur një burim ku mund të pije dhe mbetesh gjithmonë i ri, ka qenë gjithmonë diçka që njeriu e ka dëshiruar, tani ka mundësira, prandaj flasim për këtë. Doja të thosha tek këtë gjë, që kur një fëmijë apo dikush tjetër ka nevojë për plastik, për shkaqe nga më të ndryshme të lindur apo jo, është shumë mirë që këto të bëhen e të bëhen në cilësi të lartë që ai të mos vuajë. Patjetër, është një temë që si shikoni edhe ne na ka përfshirë shumë këtu në studio dhe jashtë saj, kështu që do të kemi mundësi ta diskutojmë gjatë gjithë ndjimësisë së emisionit, por ndërkohë le të ngelim tek informacionet, të mësojmë diçka më shumë për sa takon motit. Tham që është një ditë e bukur, është një mëngjes i bukur për ata që ende nuk kanë dalë, ne po ja u themi, qielli është thuajse i pastër, por të shikojmë nëse kjo ditë do të vazhdojë të ngelet e bukur dhe për këtë kemi natyrisht Tanja Porën këtu në emision e cila na informon çdo mëngjes. Tanja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kjo është një ato ditë që thotë thuhet dhe pranohet që dita duket që në mëngjes që moti kthjellët në fakt do të na shoqërojë gjatë gjithë ditës së sotme, kjo kryesisht në zonat veriore por edhe në qendër. Në orët e parë të ditës, pra deri nga ora 9 apo 10 do kemi në zonat jugore vranësira të dukshme, megjithatë nuk priten rreshje. Pra, sot moti është super i bukur. Madje nesër do të vijojë në kushte akoma më komode, moti kthjellët dominon edhe ditën e nesërme deri vonë nga ora 8 apo 9 e mbrëmjes gjithë territorin shqiptar. Ajo çfarë duhet theksuar sot, besoj që e keni ndjerë një rënjë me 2-3 gradë të temperaturave gjatë orëve të mëngjesit. Duke shënuar, do të thonë, nga 9 gradë që ishim dje në mëngjes, sot kemi qenë diku tek 6-7 gradë. Ndërkohë rënja më e ndjeshme ka qenë në zonat lindore dhe kryesisht në verilinje kur shënuar -3 gradë. Më ulta, presim që sot në mesditë të mos kemi ndryshime shumë të mëdha të temperaturave, megjithëse kemi kaluar në rrymë të tjera ajrore për shkak të qiellit të kthjellët dhe rrezatimit direkt diellor, ne do të kemi temperatura maksimumi tek 16 apo më shumë rezerva 17 gradë Celsius. Në të njëjtat kushte në fakt edhe ditën e nesërme mëngjesi vijon për shkak se do të jetë i kthjellët gjatë gjithë kohës, mëngjesi do të ketë dhe 1 apo 2 gradë të tjera rënje, mesdita një rritje të lehtë. Këto janë kushtet e modit për territorin shqiptar, shumë shkurtimisht dhe Kosova në fakt mbetet me kthjellime sot edhe nesër deri nga ora 7 e mbrëmjes Kosova kryesisht e kthjellët. Në mbrëmje dhe gjatë natës do të ketë vranësira të dëndura në Kosovë, rrezikojnë rreshje të pakta në zonat perëndimore të Kosovës, por rreshje të pakta edhe në zonat të izoluara, temperaturat edhe në Kosovë, në fakt sot në mëngjes për shkak se ka patur vranësirë në orët e para të ditës dhe vijojnë edhe deri në mesditë sot për pjesën më të madhe të Kosovës ka patur një rritje të lehtë temperaturave në mëngjes, mesdita mbetet pak a shumë konstante. Më e ndjeshme rënja në Kosovë, duke qenë se është dhe më në brendësi të kontinentit, po themi, do të ndjehet gjatë ditës së nesërme, por sërish krahasuar me vlera tipike të muajit shkurt, jemi shumë më lart se sa ç'duhet të ishim në fakt, dhe në fakt e gjithë kontinenti evropian. Megjithatë për Europën do flasim në herën tjetër. Në takimin e dytë. Faleminderit. Faleminderit Tanja për gjithë informacionin që ka të bëjë me motin. Ne do të vijojmë tani me tjera gjëra, ka përveç se çështjes së motit, edhe shumë për treguar për sa ka ndodhur në fushat e blerta e stadiumet në Shqipëri, por edhe në botë, siç Ralf Koveli na njofton. Është pikërisht pra momenti i, le të themi, i sport, informacioneve sportive. Do të lidhemi me Eraldin në studion e lajme, jam i sigurt që Eraldi për të rikthyer tek ajo tema jonë është nga ata ndjem që nuk ka nevojë për kirurgji plastike, sepse është i bukur nga natyra, kështu që nuk po ta bëj pyetjen çfarë mendon Eraldi. Ti pas ke lëshuar fare sot. Sot unë jam. Okej, dakor. Ti u bëre. Jo, po them. U bëm një muaj bashkë, se kam dëgjuar asnjëherë. Eraldi kështu, Erionës. Mirë, dakor. Nuk do ta praktikoja vetë, por nuk jam kundër. Mirëmëngjes ti Blendi dhe Aulona. Nuk jam kundër absolutisht, vetëm nuk do ta praktikoja gjithsesi. Super. Vijojmë me lajmet nga sport. E nisim me njëherë me Kupën e Shqipërisë, ku të gjitha skuadrat e mëdha me përjashtim të flamurtarit janë kualifikuar në çereffinale. Lojnjatët fituan 1-0 supersfidën me Tiranën, por janë bardhë blut ata që kalojnë më tej pas fitores 2-0 në takimin e parë.
Laçi dhe Kuksi në grupin B, si edhe Kamza në grupin A, ja dolën të përmbysnin rezultatet e ndeshjeve të para, përkatësisht ndaj Bylisit, Apollonis dhe Vllaznis. Partizani, Skënderbeu e Teuta fituan me goleat, ndërsa Luftëtari u mjaftuan me barazim pa gola ndaj Egnatias. Trajneri i flamurtarit Ilir Daja nuk i kurseu fjalët e ashpra ndaj arbitrave për episodet që sistematikisht po e dëmtojnë skuadrën vlonjate, ndërsa drejtuesi i Stolit të Tiranës Ardian Mema i gëzohet fitores. Dëgjojmë atë çfarë kanë thënë trajnerët pas ndeshjes më të rëndësishme të kupës. Ajo që vazhdon brenda 4 ditëve e përsëritur është gjykimi në dëm të futbollit, jo vetëm gjykimi në dëm Vlorës, por gjykimi në dëm të futbollit, sepse kur gjithë neve i mësojmë lojtarët që të kenë ritëm në lojën e tyre, po të shikohet loja efektive në menaxhimin që bëjnë arbitrat është skandaloze. Neve në bazë të kuqes jemi munduar të menaxhojmë rezultatin, edhe kjo ka qenë edhe në pushim ndeshjes. Pra që u shpjegova lojtarëve ishte që duhet menaxhojmë rezultatin dhe për të mos psuar gol edhe për ta kaluar në si ndeshje. Ndërsa trajneri Skënder Gega i kënaqet testit pozitiv që zhvilluan lojtarët të cilët kanë patur më pak hapësirat e Partizani, në anën tjetër, trajneri Kastriotit Bledar Devolli mbetet i përqendruar vetëm në kampionat, aty ku krutanët janë në garën për mbijetesë. Ndeshjen e dytë ja vletës sepse pam një pjesë e madhe që s'ka pas ndoshta minutazhin ose s'ka qenë ndoshta grupi kryesor gjatë dy fazave. Mundum të aktivizojmë edhe mundum që sa më shpesh qenojmë edhe mos kemi atë lodhin ose atë energjitë të pruara, gjithçka u kontrollu në mënyrën jashtëzakonisht mirë. Jam i kënaqur nga mënyra se si luajtën. Kualifikimi vendosi ndeshjen e parë, ne kemi objektiv kupën, kemi vetëm sytë e kampionati edhe sytë e veshjet e kampionatit. Pas përfundimit të takimeve të kupës, si pas formulës janë përcaktuar edhe sfidat në fazën çerek finale. Në grupin A, Partizani do të ketë përballë Luftëtarin, ndërsa Skënderbeu do të sfidohet nga Kamza. Në grupin B, çiftet e tjera çerek finaliste janë Kuksi Teuta dhe Tirana Laçi. Ndeshjet e para do të luhen më 13 mars, ndërsa takimet e kthimit në çerek finale 2 javë më pas, më 27 mars 2019. Për të qëndruar te turneu i kupës, kalojmë te dy aktivitetet tjera, jo më pak të rëndësishme. Vllaznia 19 vjeçarëve është fituese e Kupës së Shqipërisë, shkodranët mundën 2-1 Besën e Kavajës në finalen e zhvilluar në Elbasan Arena. Goli të Besës ku qeblut u përgjigjen me Hoxhën dhe Qardakun. Fest në Shkodër, aty ku e ardhmja premton por edhe një trofe që vjen për 100 vjetorin e themelimit të klubit. Ndërkohë, pak orë më parë Teuta 17 vjeçarëve triumfoi në Kupën e Shqipërisë për këtë edicion pas fitores 1-0 ndaj Flamurtarit në finale me golin e Qehajas. Miqtë, A2 kjo ishte gjithçka për sa i takon zhvillimeve të 24 orëve të fundit të paktën nga futbolli shqiptar. Ne do të ritakohemi sërish bashkë për pjesën e dytë të sportit. Shumë faleminderit Erald për gjithë informacionin që vjen nga fusha e sportit. Do ritakojmë me radion pak më vonë, por ne do të marrim një ndërprerje shumë të shkurtër tani. Po, sepse do të kemi më pas edhe mediat online. Kështu që do t'ju informojmë se çfarë ka në qendër të vëmendjes në mediat online pikërisht në këto orë në momentat e fundit. Por rikthehemi pas pak. Jemi kthyer sërish në studion A2 CNN, jemi me Dita Jonë. Është momenti tani për të tërhequr vëmendjen tuaj dhe për t'ju informuar se çfarë ka të rëndësishme dhe në qendër të vëmendjes të mediave online. Pra mund të shikoni dhe pastaj më tej mund të klikoni aty ku ju duket më interesante. Atëherë si gjithmonë nisim me faqen e a2cnn.com, pra për të parë se çfarë ka në qendër të vëmendjes. Kemi një lajm që vjen pikërisht nga ekonomia, programi ekonomik i PD-s, tabaku, 70% e koncesioneve janë abuzive, do të ndërhyjnë. Pra kjo është çka ka deklaruar
deklaruar në A2 Business me Aurora Sulçen, pikërisht në debatin që ka qenë mbrëm. Por gjithashtu mund të lexoni në a2cnn.com PS lë në pritje komisionin hetimor për ish ministrin. Po nëse do të keni mundësi të klikoni, do të shikoni aty edhe dokumentin e gjithçkaje. Edhe të ecim më tej, drejtësia pikpyetje e një reforme pa mbarim. Është një tjetër debat që ka qenë në ekranin A2CNN mbrëm me Juli Krisafi, ndërkohë që mund të lexoni Mogherini fola me Vučić, taksa duhet të hiqet të rifillojë dialogu. Pra, këto janë disa nga lajmet kryesore, por që natyrisht ka edhe të tjera ku ju mund të informoheni. Për shembull, ambasada amerikane reagon për operacionin Rruga e gabuar, ngjarje tragjike në Vlorë, një tjetër lajm, burri vret gruan dhe tentonte të vrasin. Pra, këto dhe të tjera në faqen e a2cnn.com, pra ku mund të informoheni në çdo moment. Që siç mund ta shikosh është edhe e bukur dhe estetike. Pëlqen ta shikoj. Panorama online ka disa prej lajmeve kryesore të listuara në këtë faqe këtu. Rama publikon detaje nga vizita në Arabinë Saudite, çelet një kapitull i ri bashkëpunimi, është çfarë shkruan Panorama lidhur me vizitën e kryeministrit në Arabinë Saudite. Gjithashtu rrëfimi i ish drejtorit të burgjeve jasi u hap tuneli nën toksor për arratisjen e Gaxhait, Gaxhai si El Chapo në Meksik me tulen nën toksor. SBA kërkon pezullimin e taksës 100%, tha që çdo këshill do të respektohet me përpikmëri. Pra presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ndodhet këtë ditë në Washington, ku të njëjtën pra sot zhvillohet edhe mëngjesi lutjeve, aktiviteti që zakonisht grumbullon liderat në kryeqytetin amerikan. Gjithashtu kemi tragjedia në Vlorë, ja kush është autori dhe viktima, pra kronika e zezë vend në faqet e Panoramës, dhe Spiropali tregon bisedën me gjyshin e të miturës nga Kavaja, familja po e mbron nga lukunia politike. Është ministrja e marrëdhënieve me parlamentin dhe njëkohësisht zëdhënësja e qeverisë Elisa Spiropali, që ka rrëfyer, me sa duket, për të kontrolluar fiaskon në opinionin publik me një deklaratë që u morë dhe u kthye në mim kudo. E vërtet. Ecim më tej me një tjetër media online, jemi tek Gazeta Shqiptare. Atëre, kemi edhe këtu në qendër të vëmendjes, nuk munda do t'u them as lam të mirë. Pra këtu është pikërisht një shkrim nga Jola Luzaj, ndërkohë mund të lexoni nga në Gazetën Shqiptare, ai nuk e linte të krihte as flokët, flasin fqinjët. Gruaja kishte dhe urdhër mbrojtje. Pra është pikërisht në lidhje me ngjarjen që ndodhi mbrëm në Vlorë, ku fatkesisht gruaja kishte urdhër mbrojtje, ku fatkesisht është sërish një grua e cila është viktime një ngjarje vërtet të dhunshme. Por ecim më tej, e dhunonte prekosh, pra ngelemi sërish këtu, si ndodhi krimi në familjen në Vlorë, çfarë gjeti policia brenda në banesë. Pra, me sa duket ky është edhe le të themi ngjarje, kjo është ngjarja e cila është në qendër të vëmendjes të Gazetës Shqiptare, por që natyrisht mund të lexoni edhe shkrime të tjera në faqen kryesore të saj. Pra flasim gjithmonë për gazetën online. Natyrisht kemi në faqen kryesore. Po, e drejt, kemi ndërkohë ngjarjet nga politika. Basha paralajmëron Ramën, ik në 15 shkurt ose ndryshe. Mund të lexoni më tej pra se ku konsiston dhe kërcënimi në këtë rast i zotit Basha. Basha gjithashtu deklaron 1 në 10 familje ha një herë në ditë. Pra ky është nga bisedat që zoti Basha ka pothuajse për ditë edhe me qytetarë të ndryshëm, pra duke paralajmëruar natyrisht edhe atë protestën që pritet të ndodhi në 16 shkurt. Okej, shkojmë në një tjetër media online për të parë cilat janë titujt kryesor në këto momente dhe shkojmë tek Java News, ish drejtori i burgut pra që tregon jashtë është hapur tuneli nën toksor për arratisjen e Gaxhait. Gjithashtu kemi Elbasan, humb kontrollin e mjetit dhe del nga rruga, aksidentohet një polic. Basha sfidon Brukselin. Më thon mirato kodin elektoral, them ç'pun keni me kodin. Është një deklaratë pra ndër to që bën zoti Basha këto ditë, po themi aktive që ai ka në një tur politik në përgatitje për protestën e 16 shkurtit. Eksperti i video përgjimit të Metës mund të fundos Manjanin dhe Vasilin, është një tjetër titull që zëvend sot tek Java News. Gjithashtu Basha nga Astiri, duam qeveri tranzitore, zgjedhje të parakoshme të largohet Rama. Këto janë disa prej titujve tek Java News sot mëngjes, do të shkojmë në një tjetër media për të parë se çfarë do të ketë atje si informacion për ju, e shohim. Shikojmë, kemi tek reporter.al, gjykata e krimeve të rënda kërkon aktet e dosjes së ish-ministrit Tahiri. Gjykata është në vendimin për ankesën e ish-ministrit të brendshëm Samir Tahiri për zgjatjen e afatit të hetimeve, duke kërkuar më parë aktet e dosjes nga prokuroria. Tahiri, drejtësia
e vonuar nuk është më drejtësi. Pra kjo është çka ai ka deklaruar pra pikërisht në brëm, është një nga ngjarjet e ditës së dieshme kjo apo jo, seanca gjyqësore për ankimimin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahirin ndaj zgjatjes së hetimeve, nisi me debate mes tij dhe prokurorit të krimeve të rënda Vladimir Mara, i cili kërkoi seancë me dyrë të mbyllura për mbrojtjen e sekretit hetimor, gjë që u kundërshtua nga ish-ministri Tahiri. Megjithatë, u bë seanca me dyrë të mbyllura siç prokurori e kërkoi, unë prandisha në ditarin tek A2 CNN dhe zoti Tahiri që ishte më pas mjaft i tensionuar teksa foli për mediat, lidhur me sa ai kërkon që kjo çështje të shkojnë gjykatë dhe të marrë zgjidhje. Mirë, shkojmë tek Mapo, sot mëngjes edhe Mapo e nis me Tahirin pra në njërin prej shkrimeve të tyre të para. Është Tahiri i cili paremëron se do të flasë, ndërkohë që Zhej thotë është djalë shumë i zgjuar, por është në hall, me sa kuptoj ka bëhet fjalë për Artur Zhejin, që ta ketë bërë këtë deklarat. Balla i ironizon Bashën, do ul çmimin e energjisë elektrike 300 lek për litër. Thot Balla, pra duke bërë shakan e po themi njësive të matjes. Çfarë po paralajmëron Basha, kreu demokrat u përgjigjet ndërkombëtarëve, shohim edhe zotin Basha në përqafimin e një mbështetëse të tij gjatë takimeve politike. Lëreni rahat. Spiropali tregon bisedën me gjyshin e 13 vjeçares, gjithashtu, dhe operacioni Rruga e gabuar. Berisha, Ardi Veliu pagoi bandat që i rrëmbyen të atin në vitin 1997 dhe e fundit që do të lexojmë nga Mapo sot mëngjes, Basha në Vor, parat do të shkojnë po shkojnë për hajdutllëqe dhe PPP. Pra, këto ishin edhe shkrimet kryesore. Po, jemi Këtu jemi tek telegrafi.com. Po. Tek telegrafi.com do të shikojmë në qendër vëmendjes ka rrëfimi i drejtorit të burgjeve, jasi u hap tunelin në Toksor për aratisjen e Gaxhait. Ndërkohë mund të lexoni sërish Meta, zgjidhja e vetme zgjerimi i Bashkimit Evropian në Ballkan, jo ndryshimi i kufive. Një tjetër shkrim, Air Albania lihet në harres. Por kjo është interesante. Kjo është shumë interesante sepse edhe kjo ka qenë fituar në herë me Air Albania? Jo, ende. Sun akoma. Nuk e dim deri tani vetëm ai turi i kryeministrit. Turi i kryeministrit me studentët dhe një grup gazetarësh gjithashtu që shkuan në Stamboll për ta përuruar, por një portal ziserian që merret me punën të aviacionit tregonte se Lazgushi, siç u emëron njëri nga avionët, është rikthyer në Turqi. Dhe raportet e media janë se një thyrje midis Erdoganit dhe Ramës ka bërë që gjithçka të ndërpritet, por këto janë vetëm raportime të pakonfirmuara. Çfarë lexohet në media sot. Mirë, ecim në një tjetër të përditshme, shqiptarja.com. Banka e Shqipërisë, Genseiko Shqipëria me rritje ekonomike 4.4% në 2018. Trendi pozitiv vijon, janë lajme optimiste për ekonominë nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë. Gjithashtu lexojmë ministra Balluku takon sekretarin e përgjithshëm të traktatit të kartës së energjisë. Pra ka qenë ajo e cila ka takuar zotin Rusnak, me cilin ka folur për çështjet të energjisë dhe të kësaj natyre. Kursimet e shqiptarëve në euro arrin 4 miliard, rritje me 10%. Shtimi i depozitave në euro në 2018 ishte shumë më i lartë krahasuar me vitin e mëparshëm, kur ato u rritën me vetëm 68 milion euro. Pra flasim për 4 miliard euro kursime. Bravo ju qoftë. Mirë, vazhdojmë më tej, jemi tek Monitor. Ekonomia shqiptare nuk po prodhon para, në rënje për herë të parë që nga viti 2000. Ajo që thuhet në zë nga bankierët, bizneset, ekspertët e kursit të këmbimit apo edhe individët, se nuk ka lek në qarkullim dhe pse ekonomia po rritet me ritme relativisht të kënaqshme prej mbi 4%, tashmë vërtetohet edhe nga të dhënat zyrtare. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, paraja gjithsej në qarkullim në fund të vitit 2018 arriti në 1.26 trilion lek, duke shfaqur tendencë rënëse në raport me vitin e mëparshëm. Ky është edhe raporti kryesor, një analizë detajuar në Monitor. Natyrisht ata që janë të apasionuar mbas ekonomisë mund të shfletojnë këtë të përditshme. Jemi te Koanet. Po, ne do shkojmë te Koa.net në këtë momente, diskutimi për kufit, rrezik për resurset e Kosovës, pra përqendrohet te se sa do të ndikoheshin burimet natyrore në Kosovë nëse do të kishte një shkëmbim territorësh me Serbinë. Gjithashtu, lexojmë Pacolli nuk i vendos në rotacion të fortët e diplomacisë. Lekaj, le të bjerë dhe qeveria Haradinaj, taksa nuk hiqet, një tjetër insistim që vjen nga Prishtina, dhe Ahmeti kam përkrahur Haradinajn për të vënë taksën, ndaj edhe përgjegjësinë për ta hequr, ka deklaruar pra
Shpend Ahmeti kam përshtypjen në këtë rast. Okej, këto janë nga koha pikë, do të shkojmë tek media ndërkombëtare. CNN-i sot në mëngjes ka disa gjëra. Në fillim një reportazh I cili tregon se si gra shtatzëna në Assam, në fushat e çajit në Assam, ku prodhohet çaj për konsumim në të gjithë botën, rrezikojnë jetën në gjithë pasojat përshëndetin që vijnë nga puna e rëndë në fushat. Gjithashtu një shkrim mbi një student kinez I cili është dënuar me 1 vit burg për shkak se bëri foto të një baze detare amerikane. Vetëm për disa foto, pra 1 vit burg për studentin nga Kina. Gjithashtu një histori tek CNN e cila tregon se si 10 kontrollor të trafikut ajror morën telefon për të thënë se ishin smur dhe kjo bëri që mbyllja e qeverisë të pushonte. Pra detyroi që të ndalin mbylljen e qeverisë sepse ishte bërë pamundur të kontrollohej trafiku ajror, tregon CNN, dhe këta 10 njerëz që morën telefon për të thënë unë nuk vin punë sot, mund të kenë qenë shkaktarët e prapakthimit të zotit Trump lidhur me mbylljen e qeverisë. Kisha edhe një lajm të vogël tek CNN.com që doja ta ndaja me ju për disa momente. Cook Maroney është djali me fat, zonja Zotrin, I cili do të bëhet edhe I fejuari I aktores Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence ka vendosur të fejohet dhe kjo bëhet e ditur nga publicisti I tij me 33 vjeçarin, të dashurin e saj Cook Maroney. Aktoria 28 vjeçari ka disa vite që del me të, por mbas 2 çmimesh Oscar, ende pa mbushur 30 vjeç, Jennifer Lawrence është njëra nga aktorët që dominon sot në botën e kinematografisë dhe me sa duket ka vendosur edhe të shkoj pra drejt një fejese me djaloshin dhe së shpejti pse jo edhe një martesë dhe fëmijë që të kënaqen prindrit siç duan gjithë prindrit. Vras mendjen tani nëse Jennifer Lawrence ka të njëjtin impresion nga prindrit që kanë vajzat në Shqipëri, për shembull, çfarë do bësh? Oscar ti more. Çfarë do bësh me atë djalin? Dhe ka vendosur do të fejohet. Kjo kemi kohë? Kemi, besoj, kemi edhe 1 minutë kohë. BBC-n apo deri këtu do të ishte. Unë doja të tregoj edhe diçka, por mund të ta tregoj edhe pak më vonë nëse dëshiron, sepse ka të bëjë me një vajzë 72 vjeçare, e cila një vajzë 72 vjeçare, do të kuptosh kur ta shohësh, por vetëm mbas pak. Marrim një ndërprerje të shkurtër tani dhe rikthehemi për më shumë këtu në Dita Jonë. Do të kemi Klementina Tsenkollarin, gazetaren e CNN, e cila do të na ndihmojë që të kuptojmë disa prej zhvillimeve politike të ditës djeshme. Mirë se keni ardhur edhe një herë në Dita Jonë këtu në ekranin e A2 CNN. Unë jam Blendi, së bashku me Olonën, çdo mëngjes me ju për t'ju sjell lajmet, por edhe kuptim mbi lajmet. Shumë vjen si informacion, por si ta kuptojmë çfarë do të thotë shumë prej këtyre gjërave duan pak shpjegim. Për këtë arsye, ne kemi në një lidhje direkte dhe raporteren dhe producenten e A2 CNN, Klementina Tsenkollari, e cila ndodhet tani me ne. Klementina, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Klementina. Mirëmëngjes, ja kemi në pikërisht në redaksion. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes e dashur. Atëherë, Klementina, duam të përpiqemi të kuptojmë pak sa dje ka qenë, në mos gaboj, një ditë e mbushur me aktivitet politik, nëse mund ta quajmë, sepse mjaft komisione kanë funksionuar, janë diskutuar tema të nxehta dhe nëse mund ta hapësh, le të themi pak sa horizontin për të na dhënë disa detaje më shumë për asaj që kemi marrë në edicionet e lajmeve. Është folur dje për vettingun në polici. Çfarë mund të hapësh? Ku konsiston? Çfarë ku do të fillojë? Ka një problem me 2 ligje që duhet sikur kundërshtojnë njëra tjetrën. Cili është informacioni që vjen? Aulona dhe Blendi, të paktën puna e komisionit që përbëhet nga 15 antarë, por emrat e komisionit ende nuk janë zbuluar, nuk e di pse mbahen të fshehtë, do thoja. Do të ketë 15 antarë dhe pritet që të nisë javën e ardhshme punën në komisioni pasi të konstituohet dhe do të nënshtrohet fillimisht një procesi trajnimi i gjithë bordi drejtues i komisionit për vetting në polici, një trajnim që do të realizohet nga Pameka dhe më pas në filtrin e këtij komisioni do të kalojë të gjitha forcat e policisë, duke nisur nga drejtori i përgjithshëm i policisë. Sikur se kemi raportuar edhe dje, ajo që ka ndezur debat dhe ka ngritur pikpyetje ndër vetë radhët e deputetëve të Partisë Socialiste, pra të mazhorancës,
është fakti që ka dy ligje të cilët bien ndesh me njëri tjetrin për ata persona të cilët janë jashtë radhëve të policisë prej të paktën 2 vite. Është dhe ligji për policinë e shtetit i ndalon që të rikthehen në radhët e uniformave blu, ndërkohë që ligji për vettingun në polici i hap dyert të çdo punonjësi të policisë i cili është i larguar, por që e kalon procesin e vettingut që të rikthehet në radhët e uniformave blu. Për këtë, deputetët e Partisë Socialiste kishin gjithashtu pikpyetje dhe nuk kanë një zgjidhje. Kryetarja e bordit për vettingun në polici, zonja Shehi, tha se të gjithë punonjësit e policisë të cilët do duan të aplikojnë dhe të kalojnë procesin e vettingut do të lejohen, duke rikthyer sërish debatin tek ligjvënësit, të cilët do duhet të ritrajtojnë dhe të gjenë një mekanizëm do thuaja zhbllokues, pasi janë të shumt, janë rreth 850 punonjës të policisë të cilët mund të aspirojnë të rikthehen në radhët e uniformave blu. Kujtojmë fakt që ligji për vettingun në polici është një ligj i cili u bë pak para largimit të ish-ministrit të Brendshëm, zotit Fatmir Xhafaj, ai ka qenë nismëtari i vettingut në polici, është një ligj i cili është mbështetur shumë fort nga faktori ndërkombëtar, por që po vonohet tashmë për shkak edhe të procedurave, për shkak edhe të lëvrimit të fondit financiar dhe të pritet të njësë pra si që thash për më herët punën javën e ardhshme. Klementina, donim të të pyesim edhe për njërën nga... Ndërkohë do thoja që... Kemi një ngjarje tjetër në fakt që doja të shkonim pak. Imuniteti i deputetëve u diskutua gjithashtu dje në njërin prej komisioneve parlamentare atje dhe kishte po themi konflikte dhe debat midis tyre për sa i përket kësaj çështje, sepse imuniteti i deputetëve duket sikur po rikthehet në forma ndryshme, ata po kërkojnë që prokuroria të sjellë prova në parlament. Kjo diskutua edhe pak muaj më parë kur ishte zoti Tahiri ai që ishte situash strumullari i kësaj çështje, po ç'mund të themi për këtë? A do të ketë realisht një rikthim të imunitetit, sepse kjo tingëllon si diçka e ngjashme me imunitetin? Nëse mazhoranca do të përdorë forcën e kartonit, ndryshimet në rregullore në kuvendit që parashikojnë këtë që përmendet edhe ti Blendi, do të rikthehen në atë që mund të konsiderohet si imunitet i deputetëve. Në fakt, gjithçka ka nisur nga fillimi. Kishte më shumë se sa një vit që ndryshimet në rregullore në kuvendit qëndronin në zyrtarët e kuvendit për shkak se nuk ishin kaluar në këshillin e mandatit dhe të rregullores, aty ku mazhoranca dhe opozita ka numër të barabartë dhe është e pamundur që shumica me forcën e kartonit të kalonte këto ndryshime në rregullore. Për këtë arsye, mazhoranca vendosi që ndryshimet në rregullore ti çonte dhe t'i votonte në komisionin e ligjeve aty ku ka shumicën e votave. Që këtu ka nisur debati nga Partia Demokratike, e cila ka deklaruar se po thyet ajo traditë që është vendosur sa i përket ndryshimeve në rregullore që gjithmonë janë bërë me konsensus mes mazhorancës dhe opozitës në Këshillin e Rregullores e Mandateve. Pika që kundërshtojmë më tepër Partia Demokratike është pikërisht ajo që udhëzon se prokuroria e përgjithshme nuk mundet më të kërkojë arrestimin e një deputeti vetëm në bazë të indiceve dhe në bazë të dhënave, siç ka ndodhur, siç e përmendet pak më herët edhe ju, me rastin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahirit, por do duhet që të sjellë një relacion së bashku me prova dhe fakte. Kjo në fakt sipas opozitës, por edhe disa njohësve të mirë të ligjit, e kthen pak a shumë në Kuvendin e Shqipërisë në rolin e një institucioni të drejtësisë, që në fakt nuk e ka këtë rol dhe kjo është arsyeja pse po kundërshtohet që janë çështjet e timit. Provat dhe faktet janë po themi mjetet punët e një prokurori apo një hetuesi, jo një deputeti. Pikërisht do duhet që t'i vije në dispozicion organeve hetimore dhe gjykatës, por mazhoranca e ka konsideruar se duhet ky lloj filtri sipas tyre në mënyrë që të mos abuzohet dhe mos të ketë le të themi sulme politike ndaj një deputeti të cilët mund të çojnë në arrestimin e tij. Paktën ky është argumenti. Për më tepër zonja Vasilika Hysi, kryetare e kuvendit, thotë që kjo është e bazuar edhe në rregullore edhe në kushtetutën e vendit. Paktën ky ka qenë pretendimi që kanë dhënë deri tani socialistët, edhe pse jo shumë fort kanë këngulur. Por në fakt, asnjëherë s'ka ndodhur që një deputet të arrestuar. Qëndrimi i tyre është për të mos
qëndrimi i tyre është pikërisht për të mos abuzuar, megjithatë duhet të mbledhni që pavarësisht se është vendosur ky ndryshim në rregullore, vetë majoranca nuk është se e ka trumbetuar fort edhe në diskutimet parlamentare, çka në gjykimin tim tregon se edhe majoranca vetë e di që nuk është le të themi brenda kuadrit që do duhet të sillej ky propozim, megjithatë, nëse do të ketë një tërheqje finale, kjo mbetet për tu parë, nëse do ta kalojnë apo jo me forcë kartoni në tërësi, pasi dje është bërë kalimi vetëm nen për nen i ndryshimeve në rregullore, nëse do ta kalojnë në tërësi në Komisionin e Ligjeve dhe përpasoj më pas do të kalonte edhe në Kuvendin e Shqipërisë, aty ku sigurisht majoranca ka edhe shumicën e saj. Interesante janë Blendi në ndryshimin e rregullore është dhe fakti është diçka që të paktën në këtë moment i shkon për shtat opozitës shqiptare, e cila kujtojmë ka pasur ndërkohë një marrëdhënie të kushtëzuar me Kuvendin e Shqipërisë, pasi edhe bojkoti parlamentar sipas ndryshimeve në rregullore do të konsiderohet një veprimtari parlamentare në rastet kur ka një vendim politik për këtë. Kjo do të thotë që deputetët nuk do të ishin më në frikën dhe në presionin se do të humbisnin mandatet e tyre në kushtet kur kalojnë afatin kohor që duhet jenë të pranishëm në Kuvendin e Shqipërisë, dhe nga ana tjetër do të vijojnë të paguhen pra të marrin përfitimet financiare, pavarësisht se nuk do të jenë as në kuvend dhe as në komisionet parlamentare. Edhe kjo e tingëllon fort e çuditshme që edhe kush shkon në punë quhet që ke shkuar në punë. Megjithatë le të Klementina, dua edhe këndvështrimin tënd për sa takon një tjetër komisioni, pra edhe një tjetër le të themi atmosferë aty në parlament, është ka qenë komisioni medias apo jo. Është diskutuar, ka qenë ministri Leshaj, kanë qenë dekanët e fakulteteve, u fol me ministrin Leshaj në mos gaboj pikërisht edhe për atë dhunë të mundshme siç janë shprehur deputetët e opozitës ndaj studentëve, por nga ana tjetër kemi edhe përballjen e tyre me dekanët e fakulteteve që për çudi kërkonin më tepër investim, më tepër para pikërisht për fakultetet. Pra, nëse mund na përmbledhësh shkurtimisht cilat janë më të veçantat e ditës atje pra në Komisionin e Medias. Dy kanë qenë momentet, përballja e parë e ministrit të Brendshëm Leshaj me deputetët e opozitës, ku natyrisht në fokus ka qenë thirrja që ka kërkuar deputetët për sqarime nga ana e ministrit të Brendshëm lidhur me dhunën e pretenduar ndaj studentëve. Zoti Leshaj ka deklaruar se në asnjë rast nuk ka pasur dhunë ndaj studentëve dhe për këtë është fakti që nuk ka pasur sipas tij as deponime të studentëve të cilët mund të kenë pra pretendimin se janë dhunuar. Sipas zotit Leshaj, gjithçka ka vepruar policia ka qenë në bazë të ligjit. Por deputetët e opozitës natyrisht kanë deklaruar se është parë dhe është e faktuar dhuna që është ushtruar ndaj tyre dhe se qëndrimi që ka pasur policia e shtetit ka përcyer kufit ligjor. Momenti i dytë ka qenë qëndrimi që ka mbajtur për herë të parë publikisht ministri i Brendshëm lidhur me ngjarjen e rëndë Aulona e Blendit të ndodhur në Kavaj, ku për herë të parë një ministër i Brendshëm deklaron se një ngjarje është mbajtur e fshehtë për të mos i bërë publicitet. Çka ka revoltuar, do thoja, deputetët e opozitës, të cilët kanë deklaruar se kjo ka qenë thjesht një përpjekje për të fshirur ngjarjen për shkak se policia e shtetit nuk ka reaguar në kohë. Do të thënë që edhe në rrjetet sociale ka pasur një kundërshtim sa i përket këtij gjykimi dhe qëndrimi që ka mbajtur ministri i Brendshëm, edhe pse duhet thënë se tashmë ministria e Brendshme ka vendosur që të mbajë disi të kufizuar informacionin që jep ndaj publikut, përfshirë këtu edhe operacione të ndryshme policore. Duhet thënë pra që marrëdhënia në detyrë të zotit Sander Leshi, informacioni dhe aksesi që ka media dhe përpasoj edhe publiku ndaj operacioneve policore në tërësi është më i kufizuar. Momenti i dytë që ishte në Komisionin e Medias ishte Dalem vetëm një moment, sepse kjo është e rëndësishme, pra mund ta themi këtë që deklarata ose komunikata e policisë, e cila botoi qysh nga viti 2014, ka qenë nisë me ish ministrit atëhershëm Sajmir Tahiri, nga janari 14-ës derisa zoti Leshaj erdhi në detyrë, botoi çdo ditë dhe jepte informacion të saktë dhe të qartë mbi operacionet e policisë, dhe për që media të informojë saktë, publiku të informojë saktë dhe të kishte transparencë. Nëse kjo praktik do të vazhdonte, zoti Leshaj mund t'i referojë fare mirë komunikatës policisë asaj date të thoshte, po, ne kemi bërë detyrën, e ke edhe në komunikat zotri dhe mbaron këtu, dhe kjo është vlera e transparencës.
zoti Leshaj apo e prorët e tij kanë vendosur të mos bëjnë transparente asgjë që bëjnë, tani është çfarë thot zoti Berisha në Facebook, që thotë edhe i pari, dhe pastaj fjala e zotit Leshaj kundër tij, dhe ne nuk dim cili nga të dy është i sinqert, sepse skemi nga ta dim. Në kjo është prej definit? Ajo çfarë është fakt, Blendi, është që ngjarja nuk ishte bërë publike. Fakt është që gjithashtu ngjarja u mësua pas postimit që zoti Sali Berisha bëri në rrjetet sociale. Fakt është që do duhej në fakt të ishte bërë dhe të ishte informuar mbi këtë ngjarje, sepse është një ngjarje vërtet shumë e rëndë. Por natyrisht vendimet për masën e transparencës janë vendimare që vijnë nga Ministria e Brendshme dhe siç e tha dhe ju pak më herët, duhet ketë patjetër një orientim lidhur me numrin e rasteve që do t'i qasen me informacion publikut ose jo. Megjithatë, siç kemi edhe raportuar edhe na dy, qytetarët kanë kërkuar që të Universitetet publike i kërkojnë qeverisë rimbursimin. Në gjykimin tim në të tilla raste është mirë që të flitet, është mirë që të flitet në media, edhe për të sensibilizuar opinionin publik, por edhe për të thënë forcë atyre vajzave apo grave që janë prej këtyre presioneve, që të ngrenë zërin e tyre dhe të drejtohen organeve, në mos organeve ligjore dhe organizatave të ndryshme të cilat mund të japin një krah, mund të japin një mbështetje. Po, Klementina, ne vërtet falenderojmë sepse... Blendi, nëse më lejon, do doja të konkludoj... Në fund. Do doja të konkludoja duke thënë që sot ndërkohë kemi seancë plenare, pritet që të kemi përsëri përplasje mes palëve politike, pavarësisht se do të kemi mungesë të kryeministrit i cili ndodhet në vizitë në Emiratet e Bashkuara, por pritet që edhe opozita të sjellë edhe një herë argumentat e saj, sepse në datën 16 shkurt qytetarët duhet të kthehen dhe të jenë në kryeqytet për të protestuar. Sa përket agjendës së kuvendit, një moment është interesant që është votimi i dekretit të presidentit për ligjin për kadastrën. Kujtojmë që në Komisionin e ligjeve për herë të parë mazhoranca dhe opozita janë përbashkë duke votuar pro ndryshimeve dhe pro dekretit të presidentit, i cili ka sjellë disa argumenta mbi bazën e të cilës kërkoi pra rishikimin e ligjit për kadastrën dhe pritet që sot të kemi pra votim të dekretit të presidentit Ilir Meta. Agjenda tjetër e kuvendit janë ligje të cilat nuk kanë sjellë debat dhe pritet që kjo të jetë momenti më interesant për debatin politik. Do të jetë gjithçka. Kujtoj që seanca e shkuar në solli një moment shumë të tensionuar mes zotit Berisha dhe zotit Rama, por sot me gjatë seanca do të jetë pak më e qetë. Do ta shikojmë natyrisht, do ta ndjekim edhe këtu na dy CNN zhvillimet e kësaj seance që pritet natyrisht si çdo të njëjtë në parlament. Klementina, faleminderit për gjithçka, për detajet që na dhe, pra përsa i takon dhe këtyre zhvillimeve politike të ditës së djeshme, si gjithmonë shumë e saktë. Faleminderit. Ndërkohë ne do të ngelemi në fakt tek informacioni, do të ngelemi pikërisht në ngjarjet që prekin politikën dhe jo vetëm. Do të lidhemi sërish me studion e lajmeve. Kemi atje Erion Dushin, i cili na jep të tjera informacione të kësaj dite. Linja për ty, Erion. Faleminderit. Gjykata e krimeve të rënda kërkoi sërish zgjatjen e hetimeve kundër Sajmir Tahirit dhe kjo mjaftoi që ish-ministri të shpërthente në akuzë. Tahiri kërkon pushim të hetimit dhe cilëson prokurorinë si trafikante të materialeve hetimore. Një vit e 3 muaj hetimu nuk di se çfarë ka mbetur e fshehur në këtë proces, tha ai para gazetarëve. Ish-ministri i mbrojtjes akuzohet për trafik ndërkombëtar lëndësh narkotike dhe gjykata e shtyu vendimin për të hënën, pasi kërkoi disa dokumente shtesë që prokurorët nuk i kishin. Këshilli i lartë i prokurorisë vendosi të shtyjë edhe për 2 javë afatin e aplikimit të prokurorëve për garën e SPAK. Vendimi u mor për arsyen e mos përjashtimit nga gara të çdo prokurori që synon të jetë pjesë e njësitit antikorrupsion. Një pjesë e mirë e prokurorëve kanë familjarët e tyre jashtë vendit apo fëmijët me studime dhe një nga kriteret që duhet plotësohen nga këta konkurrent është fakti që lidhet me deklarimin e të dhënave sensitive që shkojnë deri tek raportimi i telekomunikacioneve të pjesëtarëve të afërt të prokurorit për të cilët duhet merret konfirmimi familjar. Komisioni i Arsimit u përfshi nga debatet e ashpra për situatën në universitete. Për rreth 2 orë, deputetët kanë dëgjuar rektorët e thirrur në një seancë dëgjimore që shqetësim të tyre kishin mos rimbursimin nga qeveria të tarifave të ulura për studentët. Debatet kulmuan në pjesën e 2 të komisionit ku ishte thirrur ministri i Brendshëm Sandër Leshaj. Pavarësisht akuzave, ministri deklaroi se policia nuk shkeli ligjin, por ndërhyri në universitete me kërkesën e drejtuesve të tyre.
Zëdhënësja e Komisionit Evropian Maja Koçijančić tha se agenda e çështjeve që do diskutohet mes Prishtinës dhe Beogradit nuk përcaktohet nga Brukseli. Brukseli si ndërmjetësues ka qenë gjithmonë i qartë se agenda e dialogut vendoset nga Prishtina dhe Beogradi, tha ajo. Ne nuk komentojmë për pikat që ata duan të diskutojnë. Ato sjellin në tryezë çështjet që konsiderojnë të hapura dhe duhet pajtohen nëse do diskutojmë për secilën çështje në mënyrë që të arrihet një marrëveshje ligjërisht e detyrueshme. Reagimi erdhi pas raportimeve në media se Bashkimi Evropian ka kërkuar përfshirjen e çështjes së trepçës në dialog. Ata që promovuan Brexit pa një plan të qartë do të kenë një vend të veçantë në ferr, sipas presidentit të Këshillit Evropian Donald Tusk. Zyrtari i lartë evropian tha se detyra kryesore është shmangja e largimit të Britanisë pa marrëveshje dhe Bashkimi Evropian do të këmbgul në çështjen e kufirit irlandez në mënyrë që të ruhet paqja në rajon. Tusk tha se bloku evropian dhe Republika e Irlandës janë të përgatitur për këtë zhvillim dhe shpreson që kryeministria Theresa May të sugjerojë një plan të realizueshëm për fazën finale të Brexit. Ishte gjithçka dhe për këtë hapësirë të dytë informative. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim. I saktë, i shpejtë dhe i sigurt, Erion ndushim me informacionet që na jep. Sot në mëngjes ne do të kalojmë tani tek të tjera, zonja zotrin. Folëm pak për motin në Shqipëri, pak më herët me Tanja Porjan, tani do të flasim me të mbi sa pritet që të ndodhi në rajon, jo vetëm edhe në kontinentin evropian. Por përpara se të kalojmë tek Tanja, më le të kujtojmë sërish edhe pyetjen e ditës, pra raporti i shqiptarëve me kirurgjin plastike. Kemi dëshirë ta diskutojmë këtë temë gjatë emisionit tonë vetëm mbas pak dhe duam të dim pikërisht si mendoni ju, cili është ky raport që ka vendosur. Patjetër që po, kështu që nëse keni dëshirë të bëni pjesë e temës sonë, mund të shkruani në faqen e A2CNN në Facebook apo qoftë edhe në Instagram. Ne do të kemi mundësi të lexojmë, të shikojmë edhe pse jo të komentojmë këtu me të ftuarin tonë në fund të emisionit, pra kur të jetë edhe momenti që do të trajtojmë këtë temë. Por siç tha edhe Blendi, le të kalojmë tani sërish tek Tanja, të marrim të tjera informacione për se takon motit jo vetëm në Shqipëri, por në rajon dhe në Europë. Tanja. Fakt, natyra po tregohet shumë dashamirëse me pjesën më të madhe të Europës sot, sigurisht që ka një përjashtim. Kemi ishuj britanik dhe brigjet perëndimore të cilat gjatë ditës së sotme deri vonë në mbrëmje do të kenë vranësia të fuqishme, stuhi të fuqishme dhe rebeshe, shirash në zona veritetare, si edhe dëbor të dëndur, ato zona ku ka një farë lartësi mbi nivelin e detit, por edhe temperaturat janë më të ulta. Shumë pak reshje ka në juglinë të Europës, aty ku kemi patur gjatë gjithë kësaj kohe reshje intensive pra në brigjet e Greqisë. Ndërkohë, do të ketë një përmirësim të përkohshëm, rreth 6 apo 7 orë për ishuj britanik dhe brigjet perëndimore. Sërish të mëngjesi i nesërm sjell kushte të motit ekstrem në ishujt e britanik dhe brigjet veri perëndimore të Europës. Ndërkohë, pjesa më e madhe e kontinentit evropian dominohet nga kthjellimet, ashtu sikurse edhe në Shqipëri temperaturat janë më të larta se sa vlerat tipike të muajit shkurt. Më të favorizuar, pellgu me zeut sot edhe nesër, po do vijojë edhe në fundjavë, megjithëse do ketë temperatura disi më të freskëta gjatë orëve të mëngjesit, kushtet jashtëzakonisht fantastike, të paktën deri ditën e diel. Kjo ishte gjithçka çfarë kishim përgatitur në lidhje me kushtet e motit në rajon, dhe rajoni thjesht në juglinë ka disa vranësira, rreshtet janë pothuajse inekzistente, pra të papërfillshme në ekstremin në brigjet greke më saktë. Mbetet vetëm brigjet veri perëndimore dhe ishuj britanik. Kjo ishte ajo çfarë kishim përgatitur për Europën dhe rajonin tonë. Në rregull. Tanja e saktë si gjithmonë. Faleminderit Tanja. Ja ku dëgjojmë edhe të informacion të fundit pra që vjen nga për sa i përket motit në rajonin tonë. Jemi sërish së bashkur drejt për drejt nga studio e A2CNN, jemi tek Dita Jonë dhe është momenti më i bukur, le të them më i ëmbël i ditës së sotme, sepse tani po prisim dhe ky moment erdhi, do të flasim paksa për çokoladën dhe jo më kot kështu çokoladën në përgjithësi, por bëhet fjalë pikërisht për ato çokoladën që mban erë shqiptare, apo ka shije shqiptare. Made in Albania, sepse kjo besoj i thot shumë, dhe kemi sot në studio pikërisht Dhurata Athanasi nga Luga Argjënt, është organizatorja e asaj çka do të ndodhi sot në orën 6 në Kalanë Tiranës, pra do të jenë aty ambientet ku çfarë pritet të ndodhi Dhurata sot? Faleminderit për studion, është emocion për mua të jem në studiot e CNN-it sot, Albania sigurisht. Sot
rastësisht erdhi kjo datë, nuk është dita as e festës së çokoladës në botë, e përkon njerëzit e përkojnë me këtë ditë, ka festat ndryshme, po ne sollëm erdhi si një rrjedhojë, një punë një vjeçare të një ide simes bashkë me një shef shumë të mirë çokolatier që punon këtu në Tiranë për të sjellë aromat shqiptare, sidomos ato të zonës Tiranës nëpërmjet çokoladës, elegancës së çokoladës. Tek provonim një ditë eksperimentet që ai bënte, i thash pse mos ta bëjmë me vajin e ullirit të zonave të Tiranës, nuk e ka bërë njeri dhe u ngjiz ajo ideja që me disa aroma të territorit të Tiranës të nxjerrim çokolada të ndryshme dhe në shumë eksperimente, unë nuk jam aq e mirë gatuaj, po nuk e njoh mirë çokoladën, nuk është sektori. Është edhe modeste. Jo, vërtet është. Me fjalë bëj në shumë amatore jam. Iliri Ysaj, dua ta përmend, një shef shumë i mirë, është dhe shef i Aleancës Slow Food, dhe menduam që produktet dhe aromat e territorit ti sjellim nëpërmjet kësaj elegance që çokolata përkon. Sigurisht çokolata, kakao nuk janë shqiptare, po nuk janë as belge, nuk janë as italiane, nuk janë as zvicerane. Le të ndalim pak se këtu kam përshtypjen unë që qëndron edhe filozofia e kësaj që ju po mundoni të bëni. Po thoni që çokolata shtëpinë e kanë në Amerikën e Jugut. Në Afrikë, ose në Afrikë, atje ku është klima e dur për të rritur kakaon e gjitha këto. Por belgët njihen për çokoladën, zviceranët njihen për çokoladën. Pse jo, po thoni ju, dhe ne kemi çokoladë autoktone me shijet e këtij vendi. Dhe kjo mund të kthejë në diçka, nëse del mirë dhe e shijshme dhe. Kur shkon në Austri, gjithë ju mendoj kush i ka rastisur të shkoj, kthehet me një Mozart. E kanë kthyer një pikë të fortë të territorit tyre, të atdheut të tyre në një forcë, në mënyrë edhe pse jo edhe për të ta komercializuar, po edhe për të marrë një shije nga ai vend. Gjithmonë kur shkojmë jashtë ose kur shkojmë takojmë të afërmit tanë që emigrojnë, duam të çojmë diçka nga Shqipëria, ka kaluar ajo koha kur çonim djathtin, çkaballin e tjerë, tham, pse mos sjellim çokoladën, por me aromat e Shqipërisë. Ju përmendët pak më parë vajin e ullirit. Cilat do të jenë të tjera ata përbërës që do ta bënin shqiptare çokoladën në këtë rast? Ne kemi filluar kryesisht me çokoladën e Tiranës dhe çokolada jo më kod quhet Made in Tirana, sepse 4 nga 6 pralinat që ne kemi nxjerr janë me shijet e Tiranës. E para është me shijen e vajit ullirit, ajo nisi smëtarja. Çfarë vaj ulliri është ky? Vaj ulliri i zonave i kurorës Tiranës, është ekstra i virgjër. Flasim pak, është ulliri i bardhë, sepse Tirana shquhet për vajin e veçantë që se bën dot edhe në jug apo. Më mirë të vajit ullirit shqiptar që është në kodrat e Marikajt. E dyta që erdhi është një situash eftuar, nuk është në 4-shën e Tiranës, po është çokolada me shafranin e Dumres, që ne kemi futur brenda, kemi nxjerr një pralinë shumë të bukur edhe në formë, por kur e ha përveç çokoladës, thyet me shijen e shafranit. Ka vite që në territoret e përqark Tiranës mbyllet shafrani, jo vetëm në Tiranë, Berat, në Kepin e Rodonit, pastaj kemi nxjerrë çokoladën e tërë me sheshin e bardhë, që është një kultivar, është një varietet i zonës Tiranës, së bashku me sheshin e zi, po ne kemi nxjerrë me sheshin e bardhë, pra ka verë brenda, janë verësi, pra kemi eksperimentuar aq larg sa që çokoladat caktuara nuk janë bërë dhe në botë me këto lloj shijesh. Unë shoh që ke sjellë kuti kanë të tilla në to? Po janë, mund t'i hapni, mund t'i e di. Edhe doja ta tregojnë se si dukeshin. Nga pasticërit më të mira ka dalë dhe me një paketim shumë të mirë, si çokoladë, me një fjalë dinjitoz, më fal, se nga emocioni hap çik me vështirësi. Dhe po t'i shikoni, janë të gjitha shijet brenda. Mos kemera Kalona, kjo është e imja. Urdhro kolegesh, festojmë me që kemi një muaj. Çfarë është këtu, Durana? I kanë shtuar një pjesë pistakjo, me një fjalë fistik, si themi, edhe për t'i dalluar nga njëra tjetra. Po shija që është brenda? Shija që është brenda kam ngjarë që duhet jetë me shafran, më duket se është me shafran. Se mbaj mend tani të gjitha, sepse shefi ka punuar dje së fundmi. Kemi sjell me shijen me spec djegës. Këtë e kemi marrë duke u nisur nga është i zonës Tiranës, por edhe në Kalabri e bëjnë këtë lloj çokolade dhe shef Iliri e solli me mjeshtri. E fundit fare
kemi futur dhe çokoladën me boronicën e Tamarës. Për të cilë dhe veriun e Shqipërisë brenda, sepse Tirana është ajo që i pret të gjithë. Si po të duket? Nga dalë u mbyt, bledi u mbyt. Jo, u mbytën para. Kujdes, sepse Është nëse regjia na inkuadron do të ishte shumë mirë, shikoni në këtë moment që s'duhet humbur. Faleminderit. Çokolada është këtu. Është një çokoladë do gjendet edhe në aeroportin shqiptar që shumë kush doj mund ta blej edhe ta dhuroj. Me pak fjalë është thjesht, siç thonin ata italianët, l'imbarazzo della scelta. Pra thjesht je vetëm siklet se çfarë të zgjedhësh, sepse i paska nga të tëra shihet, kush më thënë, secili mund të kënaqet. Ka diçka vetëm që është shumë e mirë, natyrisht. Aq e mirë sa çdo çokoladë e huaj dhe luksoze që ti mund të provosh, por edhe paraqitja, mënyra se si ekspozohet, se si shërbet në ato paketime shumë dinjitoze. Një nga gjërat që doja të shtoja është që shpeshherë prodhuesit shqiptar, ata parsorët, fermerët, buqit, nuk marrin atë vlerësimin e dur. Dhe ky është një moment shumë sublim, shumë i veçantë që këta prodhues, si prodhues të vajit ullirit shqiptar, pra Made in Albania, shqiptarët të gjej, si thua, atë të marrë atë dinjitetin e saj. Na tregon, po, lutem, mbaro atë. Jo, ka gjë. Do të thosh, na tregon pak se çfarë pritet që të ndodhi sot në festivalin e çokoladës tek Alaja. Kush mund vi, pra, se kam përshtypjen që kjo është një gjë që mund shkosh me fëmijët, mund të provosh. Çfarë keni përgatitur? Çfarë do të ndodhë? Po, ne kemi përgatitur sigurisht të 6 çokoladat që kemi kemi prodhuar, sigurisht edhe prindrit me unis si për të ftuar pak njerëz, pra për të ndarë një eksperiencë ndërmjet miqve, por pastaj tha Kalaja është territori i ri i sapo krijuar, ambient i ri në Tiranë, pse mos ta bëjmë një festë më të madhe. Festivali është diçka më e madhe, por kjo është një festë ku mblidhemi tokë për të shijuar dhe do ketë sigurisht do prezantohen të 6 çokoladat, do jenë dhe prodhuesit, shija e cilëve është brenda në çokoladë, për të shpjeguar për të parë dhe produktet e tyre parësore, vajin e ullirit, shafranin, lulet e shafranit, boronicën. Pra sepse ti mund të marrësh çokoladë. Të fundit që s'doja ta lija ishte çokolada me livando në Shëngjergjit. Pra ka brenda livando, kjo është një recetë e vjetër e Time Vjere dhe unë nuk dija ta bëj dhe shefi e nxori në mënyrë të mrekullueshme. Ne kemi livando, kështu që me livando në Tiranës e sollëm sërish dhe çokoladën. Kështu që do shpjegohen si janë bërë procesi gjithë rrugtimi, historia që kemi punuar dhe pastaj do ketë edhe mënyra që edhe fëmijët të shijojnë çokolada të tjera, atë çokoladën që rrihet, si punohet, shefi Liri do t'ua shpjegoj. Pra ka një edhe do rrihet me smish. Do jetë pak si Willy Wonka. Një Willy Wonka për atë më tha dhe im vir, mama tha do të bësh ti do jesh Willy Wonka, i thash jo, shefi Liri për këtë rast. Shumë mirë. Po është kjo diçka që mund të kthehet në një prodhim fitim frurës, pra sepse çfarë ka penguar që kjo gjë të ndodhë dhe të ndodhë vazhdimisht, edhe të jetë një linjë prodhimi. Po shpeshherë gjërat bëhen edhe nuk thuhen ose pretendohet një lloj publiciteti i madh. Publiciteti më i madh ose reklama më e madhe është prova dhe njerëzit. Mbledhur tokë me njëri tjetrin, duke ndarë me smish, me shoq, me shoqet me këto gjëra. Ju jemi larguar atyre pjesës madhe të publicitetit nëpërmjet mjeteve të ndryshme, tham pse jo njerëzit ta provojnë vetë në vetë parë. Ka nisur të gjej udhën e saj, fal edhe produktit mirë që ka dalë. Kështu që ne nuk do e lëmë kaq, kemi ndërmend që të shkojmë në jug dhe në veri për të cilë veshjet e këtyre 2 krajinave të Shqipërisë për të mos ngelur jashtë shijes. Ky rrugtim nëpërmjet çokoladës, natyrisht dhe këtyre shijeve që me sa duket varojnë dhe janë të shumëllojshme, nuk janë pak. Ndalon këtu apo jeni në kërkim të ingredientëve të përbërësve të tjerë që ndoshta mund të shtohen këtyre që tani më keni provuar? I fundit është një verë shqiptare, pra kjo ideja e futjes verës në çokoladë na tërhoqi shumë, është e para verë spumante shqiptare dhe
ka dalë, do prezantohet dhe ajo sot, por është një çokoladë bardh, pralinë e bardh, me spumantën shqiptare dhe shefi ka krijuar, është atzarduar në ka shkuar jashtë orbite, i themi ne, ka vendosur edhe një fletari. Këto gjëra që vetëm shefat i bëjnë, unë nuk arriti kuptoj, por ka dalë me të vërtet një pralinë e mrekullueshme, edhe ajo do prezantohet poshtë jashtë kutisë. Për që nismëtare e një kutie të re e Made in Albania. Shumë bukur. Të gjitha këto duke ndodhur njëkohësisht, sepse ti po flet edhe për produkte të reja si spumantja e parë, siç po më thua. Diçka është interesante në këtë, sepse çokolada në vetvete shihet si një po themi kuzhinë fine, është pasticeri apo çokoladierët janë do shumë punë, do shumë vëmendje, do temperatura të caktuara, do mjetet dhe teknologjinë e caktuar me cilat. Po e bukur është që po bashkojmë këtë finiaturë, po e quajmë të përkryer me rrënjët e traditës tonë edhe me po themi produkte bazë, siç është vaj ullirit, siç janë bolonicat, speci djerës, shafrani, vera e gjitha këto gjërat. Pra mund vinë bashkë kjo. Absolutisht. Çdo gjë ka lindur nga tradita, unë jam besnike e saj, është ajo që na jep atë themelin për të shkuar më tej, për të kërkuar dhe u lumtuar për të ardhmen dhe për ta çuar traditën e dieshmes që të lidhet me teknologjinë e së ardhmes. Edhe për të lënë atë trashëgimin tonë, trashëgimin e kombit tonë. Shumë e mirë. Kam përshtypjen që edhe të huaj që nuk mungojnë tani më në Shqipëri, besoj do të jenë mjaft të tërhequr nga ky prodhim shqiptar, dhe pse jo, siç shkojmë në Zvicër, në Austri apo jo ku marrim çokoladën dhe e tyre tipike, pse jo mos marrim diçka të ëmbël edhe nga Shqipëria, është një mënyrë shumë e mirë, pra është bërë me përbërës shqiptar, edhe kjo na bën, pse jo? Unë do ta ndaj me stafin aty si në patjetër. Por ndërkohë më jep kohë që ta falenderoj natyrisht dhuratën, shumë suksese. Pra sot në orën 6 te Kalaja është organizuar nga Bashkia e Tiranës suportuar. Nismëtar është lugar gjend me pasticeri Lëbon, mbështetëse e fuqishme të Bashkia e Tiranës dhe me prezencën e jashtëzakonshme të Aleancës së shefave Slow Food, të cilët janë ata që ruajnë ato rrënjët e traditës sonë, ata që i përçojnë këto rrënjë, dhe ata që dhe i kryojnë këto mrekullire. Mund t'ishte edhe një dhuratë shumë e mirë dhe për Shën Valentin tani. Jemi afër. Nuk do ta bëj dhuratë, mos ki merak. Mirë, të falenderojmë dhurata që ishe me ne, vërtet na ëmbëlsove në këto minuta në emision. Kishim vërtet shumë nevojë. Suksese sot gjithsesi. Faleminderit. Super. Ne do të kthehemi mbas pak për të parë se çfarë ndodh në rrjetet sociale. Do të jemi bashkë me Rion Dushin këtu në studio, mezi do presim për atë segment, dhe më pas do t'ju kujtoj, do të kemi një kirurg aty ku dhurata ishte ulur deri tani për të folur pak për kirurgjin plastike dhe se si kjo është duke u aplikuar sot në Shqipëri. Natyrisht do të kemi mundësi të lexojmë edhe disa prej komenteve që keni shkruar në faqen tonë në Facebook, pra ende nuk kemi mbaruar se shikoni, shkëputemi shumë pak dhe rikthehemi sërish me ju. Ja kur i kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë ekranin e A2 CNN, unë jam Blendi bashkë me Aolonën që është sot mëngjes Pure Energy. Pure Energy, faleminderit, kërkesë shumë e mirë. Por tani kemi edhe Rion Dushin këtu me ne, këtu pranë studio për të folur pak mbi disa prej ngjarjeve në rrjetet sociale. Rion, edhe një herë mirëmëngjes. Mirë se ju gjej. Mirë se erdhe. Po, kemi disa zhvillime në rrjetet sociale, edhe si të parin le të ndalemi te vizita e presidentit, që ju e dini unë i referohem gjithmonë që ka një lajm në rrjetet sociale. Ai ka marrë një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo më larg se dje. Unë kam shkëputur vetëm një ngjarje nga vizitat e shumta që ai ka pasur atje, ku ka marrë pjesë në këtë takimin dhe forumin e rrjetit transadriatik të liderëve. Atje ai ka mbajtur fjalën e rastit për sa i takon zhvillimeve në Ballkan. Duhet themi që presidenti Ilir Meta ka qenë një promotor në të gjitha takimet që ka pasur gjatë këtyre 2 ditëve në Shtetet e Bashkuara për sa i takon çështjeve që përfshin Ballkanin dhe çdo gjë që lidhet me të. Edhe mëngjesi lutjeve sot kanë përshtypjen, po? Edhe sot patjetër. Por ndaj thash që nuk u ndala tek të gjitha, u ndala vetëm te fjala e rastit që ai mbajti në këtë takim, ku shkrua ndër të tjera nëpërmjet një postimi, në forumin e nderuar theksova sot se
Bashkëveprimi Amerik-Bashkim Evropian rezultoi kyç për arritjen e marrëveshjes së Prespës dhe suksesin e Maqedonisë së Veriut. Dëshirojmë që ky unitet dhe koordinim SBA-PE të reflektohet dhe për përmbylljen me sukses të dialogut Kosovë-Serbi. Një ndër çështjet kryesore që preku presidenti në fjalën e tij të rastit ishte edhe dialogu dypalësh midis Kosovës dhe Serbisë. Sjellim këtu në vëmendjen e publikut që për momentin ka ngelur në ngërç për vetë faktin që Kosova ka vënë një taksë 100% mbi produktet të serbe, çka nuk u prit mirë nga pala serbe. Aleksandar Vučić doli në një prononcim dhe tha që ne kushteve të dialogut tani më i shtojmë edhe trepçën që duhet të diskutuar në tavolinë. Nga ana tjetër Haradinaj akuzoi edhe Maja Koçiançesh në lidhje me këtë gjë që u përfshi në vendosjen e kushteve, por jo më larg se sot, në fleshet e para, unë ju prezantova dhe fjalën e saj nëpërmjet një reagimi, ajo tha që Bashkimi Evropian nuk është ai që vendos kushte, ne bëjmë palët bashkë dhe janë palët ato që zgjedhin se për cilat çështje do duan të flasin. Do kalojmë tek një tjetër çështje. Ishte ajo që ne e rrekëm pak gjatë ditës së dieshme, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj ishte edhe në komision për sa i përket çështjes së Kavajës dhe këtij skandali të madh që përfshiu Shqipërinë, por ish kryeministri Sali Berisha ju referua disa fotove që kishte nxjerrur në profilin e tij në Facebook, ku njerëz ishin mbledhur para hyrjes së kryesisë së kuvendit që prisnin ministrin e Brendshëm para se të hynte në komision me pankartën në duar ku shkruhej ju fshehet krimin zoti ministër, monstra jeni ju, i referohet gjithmonë një statusi që ai nxori në rrjetet sociale. Kjo është thjesht sa për ta përmendur dhe jo për t'i kushtuar një vëmendje kaq të madhe, sepse sikur se e shikoni janë të pak njerëz që u sensibilizuan në lidhje me këtë çështje dhe aq më tepër që kjo çështje nuk prek drejt për drejt ministrin, por prek një sër elementë të tjerë. Kalojmë tek një tjetër ngjarje, do i referohemi sërish ish kryeministrit Sali Berisha me një tjetër postim. Kujtojmë edhe një herë që postimet e tij në rrjetet sociale janë të shumta, por ne nuk do i zgjedhim të gjithë. Sikurse çdo vit në Shqipëri, dhe ky ndoshta është një lajm që i prek shqiptarët, është një lajm që prek gjithë secilin prej nesh, në kohën kur në Tiranë për shembull një kile moll mund të shkojë deri në 150 lekë, në qytetin e Korçës dhe rrethinat e saj, atje ku prodhohet më së shumti dhe në sasi të mëdha, këto moll përfundojnë në kanal, në vend grumbullimin e mbetjeve dhe nuk shiten pasi personat që shkojnë dhe u ablejnë atyre, dhe kjo është një kërkesat të gjithë fermerëve të zonës që ne nuk kemi një pikë grumbullimi e cila të kujdeset për ne, por vinë vetëm disa tregtarë që janë ata që vendosin edhe çmimin që është gjithmonë abuzues për sa i përket prodhimtarisë së tyre dhe neve thon, sikurse ndodhet edhe me qepën, na leverdis më shumë që ta hedhim se sa ta shesim atë për aq pak dhe të hedhim poshtë mundin edhe djersën tonë. Pra, kjo është diçka që duhej të merrte vëmendje. Ish kryeministri shkruan ndër të tjera fati prodhimit të mollëve në Korçë, kontrabanda qeveritare i bën të pavlerë. Kjo është pjesa pastaj politike për të cilën nuk na takon ne të ndalemi. Por ky është një problem që qëndron dhe përsëritet vit pas viti dhe për të cilin nuk ka ende një zgjidhje. Kjo duhet përmendur. Ecim më tej, kemi një tjetër zhvillim, por ky është një nga ato zhvillimet që unë do ta quaja të këndshme, do i referohemi përfaqësuesit të Bashkimit Evropian në Shqipëri Luigi Soreka, ka pasur dje një takim me zëvendës kryeministrin më të ri, por ndoshta edhe më karizmatik që ekziston në Shqipëri. Për momentin. Zëvendës kryeministri më i mirë për momentin. Le të themi edhe më përpara. Unë do ta fusja në një kontrirje më. Zotin Brashi do ta ftojmë një ditë në studio. Duhet të jetë patjetër, sepse ai mund të flas për shumë gjëra, edhe për partizanin mes tjerave, po. Të prek shumë kjo. Dhe në një postim në rrjetin social Twitter, Luigi Soreka shkruan ndër të tjera, administrata publike dhe eficienca e saj është një nga çështjet kyç për të siguruar qëndrueshmërinë e procesit të reformave në termat të gjatë në Shqipëri. Sot takova me zëvendës kryeministrin Erion Braçe dhe gjithashtu ram dakord thot për rëndësinë e barazisë gjinore, është një çështje kjo që nuk është prekur ndoshta deri më sot ashtu sikurse duhet, por tani le të urojmë që do ketë një barazi gjinore për sa i përket punësimit në administratë dhe agjendës për rrugën drejt negociatave me Bashkimin Evropian. Aty ku do të shikojmë barazinë gjinore. Kur të vendosin kandidatët për kryetar bashkie, do shikojmë sa prej tyre janë gra dhe sa 99% e tyre janë burra. Mirë, atëherë. Atë do shikojmë barazinë gjinore. 99.2. Po. Do ishte më mirë. Dakor, ecim më tej. Këto ishin lajmet në rrjetet sociale. Tani shkurtimisht do ndalemi, meqense jemi pikërisht te këto postimet online, dua t'ju sjell në vëmendje kush janë 5 postimet
më të pëlqyera në rrjetin social Instagram gjatë vitit 2018. Thënë kjo sepse sjellim ngjarjet e një viti, sjellim ato që njerëzit duan të vend në qendër të vëmendjes. Kalim pak meritën këtë herë, sepse këto patjetër meritën, po janë vetëm 5 foto, kështu që ndalem shkurtimisht. Kjo është një foto që flet shumë, është një rapper i cili njihet si XXX Temptation. Në foton e tij ai shkruan Love is war apo dashuria është luftë. Është shumë domethënëse renditet në vendin e 5 të pëlqimeve për vetë faktin se ky rapper u nda nga jeta teksa u përfshi në një konflikt që nuk kishte të bënte fare, çka i mori jetën. Ky ishte postimi i fundit e tij dhe njerëzit kushtuan gjithë vëmendjen kësaj fotoje. Do shkojmë tek vendi i katërt. Vendi i katërt ka të bëjë me një tjetër këngëtar që tani më nuk jeton më. Ky është ishi dashuri Ariana Grande. Kjo është një foto e shkrepur prej saj, sikurse shihni ja ku i keni këmbët. Mac Miller shkoi në vetvrasje dhe ishte një gjendje depresioni edhe për vetë këngëtaren kjo gjë. Njerëzit e përkrahën shumë në atë fazë të jetës së saj. Në vendin e tretë kemi Kylie Jenner me foshnjën e saj një muajshe. Le të themi që Kylie Jenner ka thyer rrjetin e Instagramit për sa i përket pëlqimeve, sepse çdo foto e saj që hidhej kishte maksimumin e klikimeve dhe pëlqimeve. Dhe veza doli kundër saj. Veza doli pikërisht për këtë çështje. Do shkojmë tek vendi i dytë ku gjejmë një tjetër lidhje dashurie. Kemi fejesën e Justin Bieber me nuk e mbaj mend tani. Një Hailey, po. Hailey Baldwin është e fejuar atij në momentin që ata shpallën fejesën në rrjetin Instagram, njerëzit vërshuan të klikonin me like duke bërë zemra sipër fotos së tyre. Dhe për ta mbyllur, po në vendin e parë, gjej jo më larg se atë, Kylie Jenner e vajzës së saj Stormi. Por kjo është një foto që e meriton, le të themi, edhe pozicionin e parë, por njëkohësisht edhe përqimet e shumta. Çmendurisht shumë kemi të bëjmë me 18.713.000 kusur like për një foto të vetme, për ardhjen në jetë të një personi. Si do ndihesh ti nëse do ishe ti? Unë ndihem shumë mirë për vezën, e cila ishte ardhja në jetë një zogu pule. Mirë Erion. Shumë faleminderit Erion për gjithçka që ndave me ne sot nga rrjetet sociale, zonja e Zotrinj, jo vetëm lajme nga politika shqiptare, por edhe disa prej fotove më të klikuara të vitit kaluar në Instagram. Ne do lidhemi tani me redaksionin e sportit tu na dy CNN. Takojmë edhe një herë Ral Kodelin që ndodhet atje për të na informuar. Kjo është hera e tretë, pra kronika e tretë sportive. Shohim se çfarë ka mbetur si informacion. Ral, edhe një herë mirëmëngjes. Mirëmëngjes Ral. Ju përshëndes edhe një herë. E nisim me një prej zhvillimeve më të rëndësishëm që pritet të jetë në futbollin modern në kohët e fundit, edhe pse nuk është marrë ende një vendim zyrtar shumë shpejt, futbollin mund të ndryshojë një prej rregullave më të vjetër të historisë, ai goli në fushën kundërshtare. Risia lidhet me ndeshjet me eliminim direkt, aty ku goli në transfert merr vlerë të 2 fish dhe është përcaktues për kualifikimin e një skuadre. Sipas revistës gjermane Kicker, rregulli i vendosur në vitin 1965 është cilësuar i padrejtë nga shumë specialistë futbolli. Diçka e tillë është diskutuar edhe në mbledhjen e trajnerëve më të mirë një vit më parë në Lyon. Me Champions League-ën që do të adoptojë sistemin VAR, video assistant referee, duke nisur prej fazës me eliminim direkt, UEFA ka vendosur që nuk do të lejojë përsëritjen e episodeve të diskutueshme gjatë ndeshjes në ekranet e mëdhenj në stadiume. Ky vendim është marrë për të evituar polemikat apo edhe më keq incidentet gjatë takimeve, me frikën se imazhet mund të jenë katalizator i dhunës. Në vend të pamjeve filmike në monitor do të shpjegohet vetëm për çfarë episodi bëhet fjalë dhe çfarë po shqyrtohet nga gjyqtarët. New England Patriots mundën në finale Los Angeles Rams 13-3 në edicionin e 53 të Super Bowlit që u zhvillua në Atlanta. Fituesi i 6 unazave të kampionatit në futbollin amerikan Tom Brady, trajneri me më shumë finale Bill Belichick dhe MVP-a i finales Edelman së bashku me pjesën tjetër të skuadrës festuan me tifozët në rrugët e Bostonit ku shfaqën trofeun më të rëndësishëm të kontinentit amerikan. Nëpërmjet një parade në sheshet qendrore, Patriots shëtitën titullin numër 6 në prezencën e mijëra mbështetësve. Indiana Pacers i ka turpëruar Los Angeles Lakersin në NBA-n amerikan, as rikthimi i LeBron Jamesit nuk ka mundur të shmang humbjen e thellë 136-94 të Lakers. Lufta e verdhe bluve për vendin e 8 në konferencën e perëndimit komplikohet së tepërmi, pasi atje ndodhet skuadra tjetër nga Los Angeles, Clippers.
Kjo ishte gjithçka për sa i takon zhvillimeve më të fundit të sportit në 24 orët e fundit në Shqipëri, por mbi të gjitha dhe në arenën ndërkombëtare. Blendi dhe Aulona, linja për ju. Shumë faleminderit, Erald. Kjo ishte fundi nga sporti. Pra, do të lexoj vetëm një ndër komentet që vjen lidhur me përsa i përket temës. Temës. Do të disa të tjera më vonë. Ne kemi mjekun këtu në studio për folur pak për kirurgjinë plastike, për thonë kanë filluar ta përdorin jashtëmase, sidomos njerëzit e ekranit dhe VIP-at, dhe ka filluar që të bëhet një normë, na shkruan Kevin sot në mëngjes. Në fakt ka nisur për tyre në fakt. Është vërtet. Ne themi në ambientet tona ka nisur, edhe pse duam të bëjmë kështu sikur nuk na takon kjo gjë, por që vërtet këto ka nisur. Shiko, ka një gjë kur ti dallon, kam përshtypjen që ai është një dështim. Nëse unë e dalloj që nuk kam as syrin, po themi për atë gjë, atëherë nuk është në një punë e mirë. Paktën ky është vlerësim, do pyesim mjekun pak më vonë se çfarë mund të quhet punë e mirë. Tanja por jashtë ne. Jemi në momentet e fundit Tanja për të marrë shkurtimisht për të gjithë gjumashët që na ndjekin të A2CNN. Moti sot do të jetë me diell, ka qenë pak i freskët në orët e para të ditës, por në mesditë do kemi temperatura 7-8 gradë në zonat malore, ndërkohë deri në 16 gradë Celsius maksimumi në zonat e ulta dhe ato bregdetare. Edhe dita e premte do sjell mot të kthjellët. Ndërkohë në lidhje me motin ekstra që ne përgatisim çdo ditë shumë shkurtimisht që mbrëm e kemi dhënë një çerek lajmi do thosha, ndërkohë e ditës së sotme kontinenti amerikan sërish do të goditet nga një valë acar, duke bërë që temperaturat të shkojnë në -40 në pjesën më të madhe të Kanadas, -30 dhe -25 priten kryesisht në kontinentin në Amerikën e Veriut. Dhe janë pikërisht të njëjtat shtete që u goditën në valën e parë të ftohtit, ndërkohë mbetet sërish shtetet juglindore, Washingtoni, deri poshtë në Georgia, mbeten me temperatura të larta, por nuk mbeten me aq sepse do të thonë moti i acartë në pjesën më të madhe të Amerikës me mastarorët e Atlantikut në juglindje bëjnë kresh me njëra tjetrën dhe do të kemi mot ekstrem në zonat bregdetare, po themi në juglindje të kontinentit amerikan. Kjo është çdo gjë lidhur me motin për dita e jon nga unë, kështu që me shikuesit e A2CNN do shihemi gjatë edicioneve. Patjetër, për të marrë detajet më të shumta. Faleminderit. Mirë, ndërkohë që ne, siç tham, kemi publikuar edhe pyetjen e ditës pra në Facebook, cili është, si mendoni ju, cili mund të jetë raporti i shqiptarëve me kirurgjinë plastike. Ndërkohë që do të kemi në studio edhe doktor Panajot Papën që do të na flasë natyrisht për këtë temë, por më lejo të lexoj disa komente. Nevila thot me kalimin e moshës do të kisha dëshirë të hiqja ndonjë rrudh, por nuk e di se cila nga ofertat me çmim të lirë që shoh në Facebook duhet të marrë seriozisht. Sepse kjo pjesa që po reklamohen shumë për ty në Facebook. Dhe kur të tjerë e bëjnë, kjo fillon dhe kthehet në një normë, sepse qofse në fillim ishin vetëm pak njerëz që kishin bërë kirurgjinë, tani ka shumë që kanë bërë, kështu që gjërat fillojnë edhe normalizohen. Ndërsa Eni për shembull thotë nuk jam kundër kirurgjisë plastike, por kur shoh disa vajza VIP që janë bërë copy paste i njëra tjetrës, mendoj se dora e Zotit është më origjinale. Në vërtetë. Gjithmonë dora e Zotit është më origjinale. Dhe bukur është edhe kjo tjetra, thotë Aulona, nëse keni doktor plastik në studio, të lutem më dërgo pak numrin e tij të telefonit. Patjetër, kemi një doktor plastik këtu në studio, ai quhet Panajot Papa dhe është këtu me ne për të folur për këtë temë. Zoti Panajot, doktor Panajot, duhet të uroj mirëmëngjes. Mirë se ka ardhur. Faleminderit. Ndërkohë që përgatitesh me Bledin pikërisht për këtë temë, pam dhe vum re që mund të quhet ndoshta një biznes që vërtet po jep shumë të ardhura kohët e fundit, pikërisht le të themi kirurgjia plastike, kirurgjia estetike, ndoshta për kujdesi që shqiptarët po tregojnë me vetveten, ju vetë duke qenë se jeni në kontakt me këtë natyrisht. E ndjeni, është e vërtet, është perceptohet ky? Perceptohet, me kirurgjia plastike është një gjë e bukur, nuk duhet perceptohet asnjëherë si biznes, ta një gjë shumë të saktë dhe korrekte përpara që normalisht njerëzit nuk duhet të duken njësoj ose gjërat e bukura domethënë nuk duhet bjerë në sy pacientit. Nëse pacienti nuk bjerë në sy që ka bërë një operacion, automatikisht i bie që mjeku po dhe pacienti kanë bërë diçka të suksesshme së bashku. Absolutisht. Është kthyer në biznes, shpeshherë domethënë dhe në qendra ose në ambiente jo profesionale bëjnë trajtime, flasin për diçka estetike, nëse marrin pjesën e kirurgjisë estetike. Dhe njerëzit jo domosdoshmërisht duhet bëjnë gjëra të cilat mund t'i konsiderojmë low cost. Njerëzit mund të jenë shumë mirë domethënë dhe nuk nevojiten shpeshherë të bëjnë trajtime. Në vend e mjeku të shikojmë bashkë me mjekun, nëse është e nevojshme të bëjnë trajtime, nëse nuk është e nevojshme, nuk ka asnjë problem, thënë, mund të konsultojnë thjesht me mjekun. Është kthyer pikërisht në biznes dhe jo vetëm jo profesionist, por shumë me mjek të cilët janë specializime të tjera,
dhe normalisht do të bëjmë vizitat të tjera, janë kthyer dhe kanë kthyer si trend kirurgjinë plastike duke bërë këtë lloj trajtimesh. Gjë më e gabuar, domethënë, sepse në shumicën e rasteve çdo njeri, unë nuk jam ortoped, jam kirurg plastik dhe nuk mund vetë të bëj një operacion ortopedie për shembull. Po, nuk do të kishte një ndërhyrje nga shteti në këtë, sepse po themi, nëse ti nuk je okulist, po fillon edhe të bësh receta për syt, normalisht do të dëmtojë dikë. Po ti mund të dëmtosh paraqitjen fizike të fytyrës së dikujt që është gjithashtu shumë e rëndë. Të konsiderojmë që kirurgjia plastike është në ato specializimet, për shembull në perëndim, në Zvicër ku ushtrojmë, duhet është në ato specializimet të cilat ti duhet japësh rezultatin. Dy specializimet në mjekësi, domethënë, të cilat kërkojnë rezultatin, është kirurgjia plastike dhe stomatologjia. Janë ato specializime ose ato deg të mjekësisë, mund të themi, të cilat duhet të japësh rezultatin. Në një pikërisht këtu është lidhja, mjeku duhet të informojë pacientin. Nëse mjeku e shikon të nevojshme që të bëhet një operacion, atëherë mjeku duhet ta këshillojë. Nëse mjeku nuk e shikon të nevojshme të operohet pacienti, duhet ta informojë gjithashtu. Mjeku ka një fuqi të plotë ndaj pacientit dhe mund ta çojë atje ku dëshiron mjeku. Për të kthyer pak tek ajo që po thonin, pra, okay, ju shikoni si specialisti doktor, por që nëse ne shikojmë pak edhe duke qenë gazetar, pak edhe me shifra, ne pak më parë edhe thamë që në vitin 2016 shpenzimet për kirurgji plastike në Shqipëri u rritën me 80%. Ndërkohë që flasim edhe për një turizëm të kirurgjisë plastike, sepse duke qenë se ka gati një koston me sa di gati 50% më pak se në vendet në Europë, ka shumë që vinë nga Italia, vinë nga vende të tjera. Ka shumë pacient të cilët janë duke ardhur në vende të tjera për arsye sepse ne kemi kosto më të ulta të sallat operacionit apo gjëra të tjera. Kjo kosto më të ulta çfarë do të thotë? Do të thotë që nuk kupton që ka më pak siguri? Jo, ka një kosisht, mund të themi që ka të njëjtën siguri, por automatikisht ne një sallë operacioni, për shembull, nëse u marr në Zvicër, ku ushtrojmë një sallë operacioni për një operacion rreth një orë, mund të kushtoj vetëm salla operacioni rreth 3-4.000 euro. Okej. Ndërsa në Shqipëri? Në Shqipëri domethënë kostot janë sigurisht më të ulta, domethënë mund të themi 1/4, mund të themi 1/4 në kësaj vlere. Automatikisht kjo redukton dhe kostot shpeshherë dhe të operacionit. E njëjta gjë ndodhet edhe me dentistët, kanë për shembull që vinë për të e njëjta gjë ndodhet me dentistët. Automatikisht kostot më të ulta që ne mund të kemi domethënë në vend, po jo kualiteti sigurisht mund të jetë më i mirë, domethënë se kemi gjithashtu mjek të mirë. Thjesht pacientët do informohen të kemi të vendit të specialistit duhur. Doktor, ju shpreh pak më parë se si mjeku sigurisht rekomandon se çfarë duhet bërë apo nëse duhet bërë diçka. Por ne ta themi që kjo është një marrëdhënie disi ndryshe nga marrëdhënia e zakonshme pacient-mjek, sepse ka edhe shumë vajza apo djem ndoshta që vinë dhe e dinë se çfarë duan. Ata vinë aty dhe thonë do ka marrë të bëj buzët. Ose ka marrë të bëj gjoksin. Apo ka marrë të bëj gjoksin, apo ka marrë të bëj këtë, apo ato të bëj një lifting, ku diun se çfarë mund të jenë këto gjëra. Cilat janë disa prej gjërave që kërkohen më shpesh? Në Shqipëri, në Shqipëri mund të themi edhe gjërat që kërkohen më shpesh, për sa i përket mjekësisë estetike, sigurisht kërkohet pjesa e buzëve, ose pjesa e trajtimit me lazer, ose pjesa e botoksit. Këto janë, mund të themi, trajtimet më mjekësore. Për sa i përket kirurgjinë plastike, shqiptarët kërkojnë zmadhimin e gjoksit edhe për rinoplastikën. Si operacioni i tretë vjen liposucioni ose lipoaspiracioni, që është heqja e dhjamit. Këto janë pra edhe një herë që ti janë buzët të para. Buzët është zmadhimi i gjoksit. Dhe pastaj heqja e dhjamit. Heqja e dhjamit bashkë shoqërohet gjithmonë me rinoplastikën me operacionin e hundës. Kam dëgjuar që edhe hunda është tek shqiptarët. Ne e kemi domethënë është na kërkesat më të mëdha, domethënë pjesa e hundës në Shqipëri kërkohet nëse në Itali për shembull kërkojnë zmadhimin e gjoksit, në Shqipëri gjë e parë shpeshherë kërkojnë. Kjo mund të ketë bëjë me fizionominë tonë ndoshta? Sigurisht mund të ketë bëjë me fizionominë ose mund të ketë bëjë domethënë me anatominë që ne kemi si popull. Edhe jo domosdoshmërisht një duhet të operohet pacienti nga rinoplastika. Nëse nuk ka një problem funksional ose harmonizohet ajo hundë me atë pacient, sigurisht do të thënë pacienti dhe jo që të gjithë duhet të operojnë, sepse thatë më përpara që njerëzit kanë arritur ngjajë njësoj. Kjo ka të bëjë shpeshherë me guston dhe të mjeku, domethënë nëse mjeku kërkon ose ka mësuar një teknikë dhe kërkon të aplikojë të njëjtën teknikë dhe gjithë njerëzit automatikisht të gjithë njerëzit do thonë shihet dora e doktorit, pra në fytyrën e pacientit. Kjo nuk do ishte gjë e mirë. Ose kirurgjia plastike. Ke parë hundën Michael Jackson për shembull, që ka filluar të shfaqet e disa vajza te ekrani, një hundë që hollohet dhe nuk ngjan më si hundë natyrale, si kock. Po, dhe kërkojnë shumicën e rasteve domethënë që këndi që formohet nga buza të jetë shumë i lartë, sepse normalisht këndi anatomik nga buza te hunda duhet të jetë me majë përpjet, automatikisht rritet këndi dhe kjo gjë domethënë nuk është futet në parametrat estetike. Këndi normal që duhet të jetë nga buza duhet të jetë rreth 110 gradë. Jam kurioze të di si funksionon le të themi ndërgjegja e një kirurgu plastik në momentin kur një vajzë vjen dhe thotë unë e dua kështu dhe pik.
ose kërkon diçka të egzageruar që ndoshta le themi gjithkush e kupton dhe thot po çfarë ka bërë, ka marrë veten në qafë. A ka mjeku, le themi kur ajo të thotë jo unë këtë nuk ta bëj. Sigurisht, mjeku do të thojë domethënë këtë unë nuk ta bëj sepse normalisht mjeku ka, thashë një herë, ka fuqinë të plotë të devijoj pacientin. Nuk dua të flas me thënë kënd, mjeku ka dhe është i detyruar në atë moment të thojë që kjo gjë nuk futet në parametrat e trupit tënd, sepse mund të kesh probleme. Nuk duhet të shikohet fitimi në moment, duhet shikohet domethënë që ky pacient në atë moment ose pas 10 vitesh apo ose 20 vitesh vazhdoni njëjti raport me mjekun dhe njëkohësisht domethënë që të gjithë janë kënaqur. Atëherë mjeku duhet të thojë jo, nëse ky lloj operacioni domethënë nuk duhet të kryhet ose mund të krijojë probleme te pacienti. Ju ka ndodhur ju doktor që të thoni jo, që të ktheni pacientin? Po më ka ndodhur, domethënë, më ka ndodhur, duhet të themi jo te mjeku, se fundi jemi mjek edhe Se çfarë ju kishin kërkuar, ka ishte egzageruar që ju nuk doni ta bëni? Kishin kërkuar një zmadhim gjoksi, më thënë me proteza rreth 1 kg. A? Normalisht çdo protezë, më thënë, normalisht. Për secilin apo për secilin? Mirë. Pra 2 kg. 2 kg në total në pjesën e gjoksit. Edhe normalisht këto 2 kg, nëse pacienti ishte shumë i holl në pjesën e toraksit, edhe normalisht do të thënë proteza, vetëm do projektoni për pacientin, më fal. Pacienti jo vetëm do projektoni përpara, po do projektoni edhe në. E qartë. Po edhe kisha edhe një pyetje tjetër. Njëra nga gjërat që vëmë re shpesh është me që folim se buzët janë më të kërkuara. Edhe kur flasim që kanë filluar të duken njësoj, ne dallojmë njerëz, cilët e kanë vajza, do të thënë, apo gra, që kanë egzageruar me buzët. Edhe duket sikur ky egzagerim progreson në kohë. Çfarë ndodh? Ndodh diçka që ata shkojnë sërish për ta fryrë prapë apo çfarë, derisa ajo është në disproporcion me pjesën tjetër të fytyrës, edhe duket edhe jo estetike pastaj. Atëherë do të them që anatomia normale e trupit ton do të ketë një raport midis buzës së lartë dhe buzës poshtë. Buza poshtë do të jetë mesatarisht 30-40% më e theksuar, më e gjerë. Kjo është anatomia që janë bërë studime në gjitha. Në Shqipëri ka ndodhur, me thënë që janë injektuar ose injektojnë akoma dhe sot produkte të cilat në Europë nuk lejohen nga 1998. Për 21 vjetësh. Për 21 vjetësh, domethënë në Shqipëri ndodh akoma dhe sot, domethënë kanë ardhur pacientë të cilët mund të jenë të showbizit, të cilën tha vajta dje injektova një produkt domethënë sepse duhesha të më thanë shoqjet e mia të vete në këtë vend. Këto janë produkte të cilat nuk lejohen ligjërisht në 91-shi. Janë produkte në 98, më fal. Janë produkte të cilat mbeten në trupin e pacientit, nuk absorbojnë në trupin e pacientit. Ajo që është në kirurgjia plastike ose mjekësia estetike që zhvilluar në vitet e fundit, ka të bëjë me produkte të cilat ne injektojmë. Objektivi këtyre produkteve është të stimulojnë trupin e pacientit të prodhojë acid hialuronik. Nëse neve nuk na pëlqen produkti, ekziston gjithmonë një enzim që quhet hialuronidaze, e cila e heq produktin dhe objektivi gjithmonë është nga një trajtim të tjetrit të zgjatet koha, sikur të çdo një në një vit, çdo një në 2 vjet, domethënë, që pacienti normalisht të stimulojë trupin e tij dhe jo të bëhet adiktik nga mjeku ose nga pamja, sepse në fundit thelbi muhabet është pse zmadhojnë buzët femrat për të bjerë në sy. Domethënë, objektivi është që duan të bjerë më shumë në sy, të bëjnë diçka të egzageruar. Atëherë automatikisht kërkojnë një gjë të tillë. Gjëra të cilat domethënë humbasin harmoninë e trupit të pacientit. Si për kartonash, diçka të vizatuar. Besoj është të nxjerrim edhe le të themi nëse mund të japim mesazh që natyrisht për vajzat që duan le të themi jam pro natyrisht kur është brenda harmonisë së trupit, por mbi të gjitha të themi meqenëse doktori është këtu, të shkojnë tek doktori specialist sepse vërtet shkosh nuk e di, thjesht tek parukeri. Tek doktori që ditë thotë jo, edhe që mund të thotë jo. Nuk është mirë sepse ka pasoja që vinë më vonë, kështu që vajza shkojnë tek doktori, tek specialistët gjithsesi. Mirë, doktor, vërtet faleminderit që ishte. Ju falenderoj për ftesën. Faleminderit. Shumë faleminderit. Doktor Panajot Papa, këtu me ne sot për të folur për kirurgjinë plastike, si një nga temat që po trajtonim sot në emision. Kjo ishte gjithë koha jonë për sot, ne do ritakohemi nesër në orën 7. Dhe njëri në ekran, pikërisht këtu në A2 CNN, unë Blendi bashkë me Olga. Dhe kush vjen me njërën pas nesh? Me njërën pas nesh vjen Alba Alishani me programin e saj. Ajo po që nuk ka nevojë për kirurg plastik. Ditari i orës 9. Bas pak. Pra do t'jeni me Albën, ndërkohë ne do të rishikohemi sërish nesër në orën 7 në Dita Jonë, do t'jeni duke u pritur si për herë dhe do t'jeni shoqëria juaj në një ditë tjetër të re që do të lindë. Mirupafshim, ditë të mbarë.